Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Unë jam Fiori Darda dhe do të jemi bashkë deri në orën 13 të mesditës për të përcjellë të gjitha lajmet e zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do ta nisim me Britaninë e Madhe, do të shkojmë në Londër, atje na pret gazetari ynë Erblin Jaku për të na dhënë detaje në lidhje me një ngjarje të rëndë që ka tronditur Londrën ditën e djeshme. Mirëmëngjes, mirë se vjen në Breaking, Erblin. Mirëmëngjes Fiori, faleminderit. Një sulm i pa precedent, i pa dëgjuar më parë, një sulm me hark, i ka marrë jetën bashkëshortes dhe dy vajzave të komentatorit të njohur të BBC-s. Çfarë ka ndodhur dhe kush është autori i dyshuar i kësaj ngjarje të rëndë? Në fakt ishte një ngjarje të rënditse, Fiori, ashtu siç e përshkruat edhe ti, ngjarja e cila i mori jetën dy personave të familjes së një komentatori të njohur të BBC-s. I akuzuari për këtë ngjarje është Kyle Clifford, dhe e çuditshme dhe ajo çfarë ishte tronditse në fakt për raportimet që policia bëri ishte se ai mund të raportimet e fundit janë se ishte mund të ishte i bërmatosur me një hark dhe kur u gjet në Londër kur po themi kur arrestuan në Londër të mërkurën ishte surprizë, ishte një ngjarje tronditse për shkak se ne kemi diskutuar edhe një herë më përpara, është një sulm që është i përsëritur në Britani, edhe disa kohë më parë sërish ishte një ngjarje me harë e cila i mori jetën një personi tjetër. Dyshimet janë që ky person ishte i njohur për viktimat dhe se ngjarja në fakt ishte e paralajmëruar deri diku ose ndoshta e dyshuar për familjen, por nuk është vetëm puna e harkut, sepse kjo puna e harkut ka tërhequr pak vëmendjen e medias në termat e shkaku më tepër, shkaku që po. Ideja është që ka çuar në këtë ngjarje pa. Dyshon që mund të përdorë të armë të tjera, nuk është puna se në 2024 thos një vrasje me hark, por ajo çfarë është edhe tronditse tjetër është ky person, pra Clifford ishte pjesë e ushtrisë britanike deri në vitin 2022 dhe ai ishte në shërbim sipas burimeve të Ministrisë të Mbrojtjes për BBC-në dhe në këtë kontekst është edhe më tronditse po themi, sepse një person i cili ka shërbyer për ushtrinë praktikisht zotron disa aftësi të cilat nëse nuk menaxhohen mirë mund të jenë fatale siç po për shoqërinë. Dhe siç është rasti i Clifford që vrau gruan. The pak më parë që deri diku ishte një ngjarje paralajmëruar. Pse, Erblin? Kishte njohje autori dyshuar? Po. Dyshohet kjo njohja me policinë. Dhe për të përshkruar rrezikshmërinë e tij, vetëm që mediat gjatë gjithë kohës raportonin që duhet keni kujdes, është një person i rrezikshëm, pra duhet që të po themi gjatë kohës që policia ishte në kërkim të tij, ishte duke njoftuar gjatë gjithë kohës që ky person paraqet rrezikshmëri shumë të lartë dhe prandaj duhet keni shumë kujdes në zonat të cilat policia i përshkruan të si zonat ku po zhvillohej kërkimi, kryesisht në pjesën e Anfield, pra që është pjesë veriore të Londrës. Çfarë deklarate ka bërë, cila ka qenë le të themi fjalia e parë që ka thënë menjëherë pasi është izoluar autori i dyshuar i kësaj ngjarje të rëndë? Akoma nuk ka publikime të deklaratave të tij. Dhe se ideja është tillë, këtu vonojnë pak derisa të mbyllet po themi procesi plot i hetimit, nuk është të publikohen të gjitha detajet dhe policia është duke hetuar. Ti parasysh Fiori që për shumë ngjarje në mënyrën se si funksionon policia britanike për shembull, edhe identitetet ka raste. Po, tregojnë shumë hermetik, nuk japin detaje. Po, zbulohen shumë më vonë se sa po themi ngjarja. Mund të përmend në faktin për shembull që ka raste që personazhe që janë të përfshirë në botën e krimit ju del emri vetëm pasi është dhënë vendimi gjykatës. Kështu që edhe në këtë lloj konteksti nuk është se pritet që të dalë shpejt, po themi me një deklaratë, do thotë që akuzuari tha 1 2 3 4 arsye që e çuan për të kryer këtë krim të rënd. Besoj as komentatori i BBC-s nuk është se ka bërë ndonjë deklaratë të paktën. Nuk ka reaguar, jo. Deri tani dhe është mos e kuptueshme tronditja e tij. Do të kalojmë në një tjetër deklaratë shumë të fortë e një generali të njohur, i generali ushtrisë britanike Patrick Sanders ka deklaruar se Britania dhe NATO duhet të bëhen gati sepse brenda 5 viteve mund të nisë lufta e tretë botërore. Si është komentuar kjo deklaratë kaq e fortë në Britani?
Në kuadrin e 75 vjetorit të NATO-s, në fakt ishte një deklaratë surprizë kjo e general britanik, për arsye se edhe mënyra se si argumentonte në fakt është shumë e logjikshme dhe ka marrë goxha, si më thënë, mbështetje, duke i justifikuar se ka të drejtë në pikpamjet e tij, sepse mënyra se si analizon se si po shkon vota, fuqinë e përqendruar tashmë në Kinë, Iran dhe disa vende të Azisë, sipas tij e bën që domos dhe në këtë rast dhe Britania e Madhe duhet të përgatiten seriozisht për luftë, pasi në 5 vite të ardhshme këto shtete do të kërkojnë të zgjerojnë fuqinë e tyre, do kërkojnë që të jenë pjesë më rëndësishme e politikës globale, dhe në këtë kontekst mund të kemi një luftë të re. Ideja është e tillë që lidhet pak a shumë edhe me diskutimet që bëheshin dikur për punën e Brexit, edhe Tony Blair këto lloj paralajmërimi është bënte, por ai kishte në terma ekonomik kur thoshte që Britania për shembull nuk duhet largohet nga BE-ja sepse në këtë mënyrë do humbasi mundësinë të konkurruarit në një botë ku vendet konkurrojnë në terma rajonal ose global shumë të mëdhenj, si Kina, India apo Amerika. Dhe si do konkurrojë thoshte Britania e Madhe e vetme. Edhe paralajmërimi generalit është i tillë që të bën që botën perëndimore, kryesisht që është NATO-ja, ta përgatis për një skenar i cili potencialisht mund të jetë i aplikueshëm. Kemi parasysh se edhe lufta në Ukrainë kështu filloi një herë për 2 javë, për 3 javë, për 3 muaj dhe shikojmë pas si gjatë. Përshkallëzoi po dhe jemi. Në këtë kontekst pastaj ata kanë të dhënat e tyre sigurisht sepse kanë informacionet po. Edhe nuk i publikojnë, por edhe analizat të cilat i bazojnë mbi fakte që i kanë dhe nga terreni. Pra nëse ata shohin kot po themi që Kina e Iran janë duke përmirësuar potencialin ushtarak, ka një arsye pse po e bëjnë, duan që të ndoshta si për ati mund të ketë edhe një luftë në sfond. Megjithatë duhet përmend një fakt për Iranin, pa? Që në zgjedhjet e fundit atje ka fituar zgjedhjet një president që është shumë më liberal, konsideruar me krahasuar po themi me gjithë presidentët e tjerë që janë aty, edhe kandidatët që ishin shumë më konservatorë dhe shumë ndoshta më të panegocueshëm në perëndimin se sa ai që fitoi zgjedhjet. Që ndoshta edhe mos e kemi luftë. Le të shpresojmë dhe me që sapo përmendëm edhe zgjedhjet, si po shkon qeveria e re? Në fakt, do doja komentet e qytetarëve, po. Qytetarët e diferi, është më shumë janë të lumtur që ajo qeveri ka ikur. Ishte diçka sikur donin ta largonin me patjetër dhe ia dolën me një mënyrë shumë po themi bombastike dhe absolutisht që presin dhe i japin kofjor. Dhe nga diskutimi që bëhet me njerëz, po themi në ambiente të ndryshme, i japin kohë, janë të vetëdijshëm po themi për vështirësitë që ka vendi këtu dhe i japin kohë qeverisë së re dhe si themi mezi presin që të shohin politikat e tyre si do të aplikohen dhe çfarë rezultati do të japin për jetën e njerëzve. Askush nuk pret që tani brenda muajit ata të bëjnë diçka që nuk është bërë në 14 vite, sepse dihet kompleksiteti i politikës, por që kanë vërtet shumë besim dhe shpresojnë që gjërat do të ndryshojnë për mirë, le të themi. Domos pas Brexit dhe Covid do fillojnë që të ndryshojnë dhe cilësia e jetës së tyre do të përmirësohet. Dhe një lajm i mirë për të gjithë anglezët, jeni në finalen e Europianit. Në fakt ishte fest shumë e madhe mbrëm në Londër dhe të gjithë duke kënduar "This Coming Home", po vjen në shtëpi, është një angel kënga 60 vite. Shpresojnë që në fund t'ja dalin dhe t'a sjellin kupën në shtëpi. Gjithsesi është shoqëruar edhe me incidente, por doja ta përmendja se këtu në fakt nuk është se kishte shumë, në disa vende që unë vizitova mbrëm, po themi gjatë ndeshjes, nuk është se kishte sigurisht. Nuk pas, ndoshta nuk shova unë në vend që kishte turist apo tifoz holandez, por janë pasqyruar në fakt me shumë kritika edhe nga media, pamjet të tifozëve britanik duke u përleshur me tifozët holandez në Dortmund, sepse tani kjo dihet, nuk është se anglezët janë tifozë të qetë, tifozë, nuk e di si spanjollët, për shembull, që po lexova një artikull që s'kishin marrë asnjë. Janë më të hareshëm, po. Janë shumë edhe më të rrezikshëm, mund ta themi, dhe këta e thon vetë gjatë gjithë kohës që
tifozët e tyre janë huligan, konsumojnë shumë alkol, birra dhe normalisht që pritet kjo gjë. Kemi raste që janë komplikuar dhe konfliktuar dhe me tifozët gjerman dhe pra me shumë tifozëri të ndryshme, shpesh edhe kush s'ka pas të luajnë ekipi i tyre me ta. Imagjino kur ekipi i tyre është kundërshtar, ta që duan një provokim. Aq më tepër që mbrëm ka qenë një ndeshje teje të rëndësishme. Shumë rëndësishme dhe t'jemi realist, Anglia nuk është se ka bërë një performancë të mirë përveç ndeshjes mbrëmshme dhe imagjino dhe tifozët atë zhgënjimin e tyre se tani shkojnë nga Anglia për të parë ndeshjen, pritet edhe një kombëtare. Diku do ta shfrynin, po. Deri diku ti plotësoj po themi pritshmëritë e tyre. Dhe në këtë rast më sa duket provokimet e tifozëve. Gjithsesi rëndsi ka rezultati, Anglia është në finalen e këtij Europiani. Shumë suksese me që je atje. Të djelen presin fest të madhe këtu, kështu që ndoshta po ta fitojmë dhe po të kesh të hënë një emision. Pa tjetër me shumë kënaqësi pres të më sjellësh atmosferën e fitores nëse Kupa Europiani do të shkojë në Angli. Faleminderit shumë Erblin për këtë lidhje. Ishim me Erblin Jakun, i cili ndodhet në Londër, na informoi në lidhje me një ngjarje të rëndë që ka ndodhur ditën e djeshme, ku kanë mbetur të vrara bashkëshortja dhe dy vajzat e një komentatori të njohur të BBC-s. Autori dyshuar është një ish ushtar britanik. Më pas diskutova me Erblinin rreth deklaratës së fortë që ka bërë ish generali Patrick Sanders, i cili vetëm pak ditë më parë ka thënë se Europa, NATO dhe Britania duhet të bëhen gati për një luftë të tretë botërore brenda 5 viteve të ardhshme, një lajm vërtet tronditës, le të themi. Gjithsesi, këto janë në një farë mënyre alarme që vinë shpesh nga general të ndryshëm dhe kjo deklarat kaq e fortë ka ardhur në kuadër të 75 vjetorit të NATO-s. Unë pres që të lidhem në këto momente me gazetaren tonë në Itali, Alba Kepi, e cila do të na japë informacione në lidhje me disa ngjarje të ndodhura ditët e fundit në shtetin fqinj. Pres një sinjal nga regjia nëse e kam në lidhje Albën. Atëherë do të kalojmë në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak. Jemi rikthyer në Breaking, do të kemë një lidhje direkte nga Italia, gazetaren e SRTV Alba Kepi për të na dhënë detaje në lidhje me disa ngjarje të rënda që kanë ndodhur në Itali ditët e fundit. Mirëmëngjes, mirë se vjen në Breaking, Alba. Faleminderit. Do ta nisim me një ngjarje të rëndë që ka tronditur Italinë. Burri ka vrar bashkëshorten e ti, ka fshehur trupin dhe për muaj me radhë ka përdorur celularin e saj, duke fshehur në një farë mënyrë, duke u përpjekur të fshehë këtë ngjarje dhe duke i bindur të tjerët që gruaja e ti është ende në jetë. Që një ngjarje është ngjarja e ditës në Itali, pasi kemi të bëjmë me një feminicidio, pasi bashkëshorti është vënë në arrest me burr kryesisht me këtë akuzë. Është një ngjarje e cila ka ndodhur në maj të këtij viti, por tashmë jemi në korrik dhe ende nuk është gjetur trupi i 2 vjeçares italiane nga Sardenja. Pra ka ndodhur një provincë të Sardenjës, është të zhdukur kjo 42 vjeçare dhe bashkëshorti i saj për muaj të tërë ka i luar duke dërguar mesazhe në të së gjonë në e përshë për sigurisht ajo dhe jep të dorheqin nga puna dhe është justifikuar se bashkëshorte është larguar për një pauzë refleksioni në lidhjen e tyre pra në marrëdhënien e tyre si çift. Ka qenë vëllai i 42 vjeçare, si cili ka denoncuar tek policia dhe ka bërë pikërisht të dëshmi duke hedhur lëshimet e forta se ndoshta është vrarën e motra. Në fakt është marrë në pyetje bashkëshorti, i cili në profesion është autotransportator, ndërsa 42 vjeçaria që ende nuk e gjetur trupi dhe nuk dua ta përdor fjalën viktim, se derisa me shpresën ndoshta edhe mund të gjendet ose mund të qëndrojë fshehur, nuk e dim si ka shtuar ngjarja, por 42 vjeçaria vijon të jetë ende e pagjetur. Është zhdukur. Çfarë deklarate ka bërë gjatë marrës autori dëshuar? Po ai ka bërë deklaratën
vazhdon të thotë se jam i papashëm, por kanë qenë forca të rendit të cilët kanë kërkuar që në rrëfimin e tij disa herë nuk ka qenë disakt, disa herë ka dhënë vështirësi. Si e ka justifikuar faktin që përdorte celularin e bashkëshortes? E ka justifikuar me pohimin se ka qenë bashkëshortja që i ka thënë se kërkon të mos shqetësohet dhe i ka kërkuar, ka qenë ajo që ka kërkuar të komunikohet për mëson. Pra duket disa në verosimile, pra në absurditetin e të vërtetës, gjithçka që ai ka pohuar dhe jo më kot është vënë në akuzë, jo vetëm për vrasjen e bashkëshortes, por edhe për fshehjen e trupit. Ndërkohë vijojnë në kërkimet, janë gjetur disa veshje të 40 vjeçares të gjakosura, e janë ekspertizë, analizë për të kuptuar, por është ngjarja e ditës dhe ju që e keni kapur, keni kuptuar dhe se si është sensibiliteti i shoqërisë italiane pikërisht ndaj një ngjarje të tillë. Pra kur e feminicidio është një nga plagët e shoqërisë edhe një vend ngjarje vërtet të rënda që bëhen edhe tejet të vështira për të zbardhur për shkak të mënyrës se si kryhen këto lloj krimesh. Aq më tepër kur autor të dyshuar janë pikërisht familjarët. Pa dyshim dhe është një nga fenomenet më plagët e kësaj shoqërie, çdo ditë kemi numra të këtyre të viktimave të këtij fenomeni në rritje dhe pa dyshim që kërkon një vëmendje politike ose një vëmendje edhe të qeverisë civile dhe të vetë ne, cilit për ne kur shohim si miq, si kolegë, apo dhe të fanjorën në vështirësi, pse jo, një sinjal duhet kaptuar për t'i ndihmuar dhe t'i jarë në ndihmë. Do shka dhe në këtë rasin 22 vjeçares, ka munguar dhe vëmendja e familjarëve, e miqve, për të kuptuar gjendjen apo vështirësinë që fojetonte si çift. Dhe të kalojmë në një tjetër ngjarje të rëndë. Alba ka qenë një imitur i cili ka shpëtuar familjen e tij, ka telefonuar policinë duke thënë se babai po i rrihte. E më pas, ka ndërhyrë policia duke vënë pranga një 47 vjeçar shqiptar. Kemi të bëjmë një familje shqiptare. Janë familje emigrantës, të cilët që marrë dhe në shqiptin italiane, janë prindër të tre fëmijëve, një vajzë 16 vjeçare, djali 13 vjeçë dhe një i mitur 2 vjeçë. Ka qenë pikërisht djali 13 vjeçari, i cili ka telefonuar forcat e rendit, duke kërkuar ndihmë pasi babai po u shkonte dhunë ndaj fëmijëve dhe ndaj nënës, e cila ishte vënë si në mbrojtje të fëmijëve. Ka qenë djali 13 në poshtë pallatit ku banonin dhe kur ka ngritur brenda apartamentit, kurse policisë kanë gjetur një situatë të dhunshme, dy fëmijë të dhunuar, bashkëshortin e dhunuar dhe një gjendje psikologjike të rënduar. Pra, edhe në këtë rast kemi të bëjmë me një dhunë në familje, po. Po, të një, në rëndonjë të orë, pak a shumë një ngjarje e ngjashme ka ndodhur dhe në provincën e Padovës, një ngjarje ndodhur në rajon e Markës, në qivita Nova Marke, kurse kjo tjetra ka ndodhur në Albano Terme, në provincën në Padovës, dhe kemi paga të një të në skenar, një baba shqiptari që i ka ushtuar dhunë, nda i bëshorte, nda i familë, pa kësishtë shumë herë, një fenomen shumë shqetësuar, që janë protagonistë në gjareve tila, që për te stereotipeve të shumë herë ndoshta na e lidhin se ndoshta kultura shqiptare mund të influencojë ngjarje të tilla, por mendoj se nuk ka të bëjë as pak diçka e asaj çka po jeton dhe shoqëria moderne kohët e fundit, rastet e feminizimit, dronës psikologjike, dhe shoku psikologjik dhe të fëmijëve të mitur janë çdo ditë më pranishme, fatkeqësisht. Roma është tronditur ditën e djeshme nga të shtona armësh, është grabitur një argjendari në një qendër tregtare. Po, është një ngjarje e cila ngjan një filmi horror, me thënë të drejtën, ka ndodhur në orën 10:30 të paradites, i ka ndodhur mes një qendre komerciale tregtare mjaft të frekuentuar, ndodhet në periferinë e Romës, por është një nga ato qendrat e para të mëdha, gjigande që janë krijuar në Rom dhe kanë qenë në fluksin edhe të uljeve apo saldit që janë kryer gjatë këtyre ditëve. Pra ka ndodhur në 10:30 paraditës, dy persona të cilët
kishim hyrë në një dyqan bijuterie, me thënë të drejtën, është një dyqan bijuterie jo i me marke apo i markave të famshme, një dyqan bijuterie modeste. Të zakonshëm, edhe malli që kanë grabitur ka qenë me vlerën pak a shumë 200.000 euro. Por ajo që ka katmeruar personat të cilët janë ndodhur në atë punë tregtare kanë qenë se kanë përdorur dhe armë, pra kanë përdorur një pistolet me të cilën kanë gjuajtur rojen e qendrës tregtare. Ai është kundër përgjigjur, pra kanë qenë skena paniku, por ende nuk janë kapur autorët. Sorry. Kjo është ajo që na çudit, faci me thënë të drejtën janë të gjitha imazhet e asaj. Në një zonë të mbikëqyrur me kamera, po. Dhe gjitha mediat, a është një gjë, kishte se një person i tretë i priste në me automjet në garazhin e qendrës tregtare, ka në parkingun, dhe deri më tani nuk kemi asnjë të arrestuar. Mendoj se policia duhet t'i kapi, pasi derisa janë mjaft të identifikueshëm në fytyrë, një ngjarje që na ka shokuar në Romë. Një ngjarje vërtet e rëndë, aq më tepër kur ndodh në zemër të Romës. Edhe mbi populluar, se kanë filluar uljet dhe në... Për fatë të mirë nuk ka patur të lënduar. Dje ka qenë vërtet e mbi populluar. Nuk ka patur të lënduar, për fatë të mirë. Jo, nuk ka patur të lënduar. Asë roja e qendrës tregtare, i cili është... Do të bërë pjesë. Alba, unë të falenderoj shumë. Alba, kam vështirësi në dëgjim. Me sa duket lidhja internetit nuk është shumë e fort. Alba, unë të falenderoj shumë për të gjitha detajet dhe informacionet që ndave me ne, e gjithmonë e mirë pritur në Breaking. Ndërkohë që Shqipëria është mbërthyer nga temperatura përvoluese, i nxehti afrikan ka mbërritur prej ditësh, por se sa do të zgjas, këtë ta mësojmë tani nga ekspertja Anira Gjoni e IGEA. Mirë mëngjes, Anira, mirë se vjen në Breaking. Përshëndetje. Presim lajme të mira nga ti. Kur do të largohet i nxehti afrikan? Duke marrë parasysh që jemi në muajin korrekt, është pak e vështirë që të kemi lajme të mira nga ato që ju doni të dëgjoni, por vlen të theksohet që kjo javë e nxehtë do të mbyllet sërish të nxehtë, por me temperatura maksimale ditore që arrin deri në 37 gradë dhe nuk presim që të kemi ato temperatura të 40 apo më shumë se sa 40. Si pas modeleve, për ditën e shtunë, prisnim që të shkonin 39, por me updateimin e fundit që i është bërë, me përditësimin pra të fundit, për gjatë ditës së premte, maksimalet ditore, prisnim që të shkojnë në 36 gradë, dhe shtuna 37, e dila sërish që ndronë në 37, dhe hëna e marta do të vijojnë të jenë 36 gradë. Pra, nuk prisnim që të kemi ato... Pra, kemi një lloj rënje, ja. Kemi një lloj rënje. Ka kaluar piku i të nxehtit afrikan? Edhe këto nuk mund të themi, pasi temperaturat problematike minimale gjatë natës vazhdojnë të qëndrojnë shumë të larta. Dhe kjo është ajo që është shumë shqetësuese për shëndetin dhe për përditshmërinë e qytetarëve. Pasi në zonat e ulta dhe në bregdet, minimalet e natës për gjatë kësaj fundjave do të vazhdojnë të qëndrojnë në vlera 23 dhe 24, ndërsa zonat malore qëndrojnë në 18 gradë. Pra, si temperatura minimale, duke ju referuar që janë mbi 20 gradë, i quajmë net tropikale, dhe janë në shumë të larta për sa i përket minimaleve të natës. Cilat kanë qenë qytetet ku kam bizotëruar këto temperaturat, le themi, përvëlluese? Ne dim që Berati gjithmonë arrin kulmin e temperaturave të larta, kur e ndite Tirana, Durrësi, Vlora e qytetet tjera? Atëherë, temperaturat më të larta shënohen Fier, Berat, Gjirokastër, është Tirana, Shkodra, Elbasani, të cilat shënohen për temperatura shumë të larta. Më tepër janë qendrat urbane, ato të qendrat e qargjeve, pra që arrin edhe këto maksimumet më të larta. Kjo për shkak jo vetëm të temperaturës së ajrit, por duke ju shtuar edhe faktorët e tjerë ndikues, si që janë urbanizimi, mungesa e gjelbërimit, dhe shumë pjesë të tjera të infrastrukturës të cilat ndikojnë.
ndikojnë pra për të shtuar dhe temperaturën. Diçka tjetër që është karakteristik për vendin tonë është prania e lagështisë në ajër, pasi nivellet e larta të lagështisë së ajrit bëjnë që këto temperatura të ndihen edhe më të larta se sa realisht ato shënojnë pra në termometrat profesionale. Dy ditë më parë kemi vënë re një fenomen deri diku të çuditshëm, ndërkohë që jugu i Shqipërisë digjej nga dhe provoloi nga temperaturat e larta, në Elbasan ka rënë një breshër i jashtëzakonshëm që ka dëmtuar edhe prodhimet e banorëve të zonës. Po, atëherë gjatë këtyre ditëve edhe për ditën e sotme në fashën orare të drekës nga ora 3 deri në 5 të mbasdites, presim që në zonat e juglindjes kryesisht të kemi shi në formën e rrebeshit apo edhe të breshërit. Këto janë disa rreshje orografike që janë shumë lokale dhe për shkak të këtyre temperaturave përvoluese, ndodhe dhe fenomeni i breshërit në ose shirave të rëmbyeshëm në kohë shumë të shkurtër dhe me intensitet shumë të lartë. Dhe kjo ndodh pra edhe për shkak të fenomenit të këtyre temperaturave shumë të nxehta. Kur do të shënohen rreshjet e para të shiut në gjithë vendin, pra kur do të freskohemi, kur i presim? Apo nuk kemi ende një përditësi? Për të fundjavë dhe javën që vjen nuk presim që të kemi rreshje që të freskojnë temperaturat në nivel vendi, por do t'jenë si që... Po, lokale. Pas ditën e sotme dhe gjithashtu edhe dreka e nesërme presim që t'jemi në të njëjtën situatë, por do t'jenë shumë lokale dhe kryesisht në zonat kodrinore apo ato malore. Anira, të falenderoj shumë për të gjitha detajet dhe informacionet që ndave me ne. Punë të mbarë. Do të kalojmë në publicitet. Jemi në breaking dhe në këto momente do të shkojmë në Kosovë, më saksisht në Prishtinë. Atje na pret gazetari i njohur Rit Berisha për të na njohur me të rejat e fundit që na vijnë nga Kosova dhe zhvillimet politike atje. Mirëmëngjes, mirë se vjen në breaking Rit. Gjithmonë kënaqësi biseda me ty. Përshëndetje të ngjatë Fiori për juve dhe për gjithë ata që na ndjekin. Nuk kemi dëgjuar moti, nuk kemi parë moti me këtë korespondencë. Kthim pas pushimeve, kështu që ja ku jemi sërish bashk. A keni filluar pushimet apo? Tani jemi në punë, jemi rikthyer në punë. Atëherë do ta nisim me një deklaratë të fortë të kryeministrit Kurti që ka sjell jo pak reagime në CNN, ka thënë se Serbia ka synime territoriale në Kosovë, një deklaratë shumë e fortë që ka sjell edhe reagime të shumta. Si është komentuar në Kosovë? Komentohet në mënyra të ndryshme nga dy kampet politike, nga kampi i bashkëqëndrimit, kjo deklaratë e kryeministrit Kurti vazhdon të plasohet, të bëhet shërë sa më shumë, me justifikimin e qëndrueshëm natyrisht se kjo Serbi aktualisht në qeverisjen e presidentit Vučić është e padenacifikuar dhe si e tillë me lëvizjet e fundit që ka bërë dhe me këtë kuvendin gjithë sërë, duket se ka t'i kaluar dhe ato pragjet e doktrinës e akademisë shkencave serve, duke mbajtur në friksim e tension në base rajonin. Por është edhe shkollat i tremendimit që përfasën opozita këtu në Kosovë, duke insistuar në argumentin e saj se kryeministri nuk po bën gjë tjetër, veç se po e përdor një situatë çfarë ka Kosova me Serbinë për konsum të brendshëm elektoral, me qenë se jemi në një vit zgjedhor dhe për ta thënë të drejtën, Fiori, nuk është ndonjë gjë e pazakont në shikimin tonë, observimin tonë, kjo Serbi e sotme. Serbia sotme ajo çfarë ka thënë kryeministri Kurti, që ka ambicje territoriale, qëndron, ka qëndruar gjithë, ka qëndruar edhe në vitin 1998-99, në vitet e 90-ta, ka qëndruar para viteve të 90-ta, kështu që nuk është një gjë pa zakont që Kosovare... Kur thuhet ka ambicje territoriale, çfarë do të thotë, çfarë synon kryesisht? Po ka pasur gjithë ambicje territoriale, Fiori. Kryesisht i referohet trazirave që ajo mund të shkaktoj për mes grupeve diversante terroriste, si që është e rasti i Banskës, dhe për mes atyre të razirave të përpichet
justifikoj çdo ndërhyrje të saj në Kosovë, por në realitetin e sotëm, kur Kosova është në monitorim të NATO-s, në rezolutën 2244, e kemi thënë disa herë, ndërhyrja e Serbisë në Kosovë duket një realitet e pamundur objektivisht. Pra mund të krijojë vetëm incidente, por mund të kemi incidente sporadike, por duket se edhe nga ato incidente sporadike, fakti që po insistohet shumë, jo vetëm nga kryeministri Kurti, po edhe nga të tjerë eksponentë ndërkombëtarë, siç ishte edhe generali në pension Clark, domethënë kjo Serbi e tashme, e cila nuk kontrollon plotësisht strukturat e ushtrisë, kjo strukturë politike e cila në pikpamje civile nuk e ka kontrollin e plot përfundimisht në ushtrinë e saj, po e ka Rusia, ekziston droja sistematike e justifikuar edhe arsyeshme që përmes gjithë këtyre deklarata mbase të paralajmërohet kjo Serbi për pasojat që mund të ketë. Mbase kjo është një mundësi më shumë për presidentin autokrat Vučić që ai ta parandaloj çdo ndërhyrje të trupave jashtë kontrollit të tij në territorin e Republikës së Kosovës, duke për incidente, duke provuar të bëjë invazione të tjera të tjera. Prendimi komunitetit ndërkombëtar fatkeqësisht është si më thon i enklavizuar, i reduktuar vetëm në një figurë jo racionale politike, por që tash për tash ka këtë lloj komunikimi në Serbi. Ai është Vučić. Dhe ky Vučić, përmes Vučićit në Serbi dëshirojnë ta vënë në kontroll të plot dhe sistemin e përdalit të kontrollit të ushtrisë të inteligjencës që kontrollohet nga rusët. Betejën Shtetet Bashkuara përkasisht nuk e kanë me Serbinë sot, sepse impakti i saj, fuqia e saj për shkaktuar probleme të sigurisë në rajon është me të vërtetë është e pa imagjinueshme se mund edhe të ndodhë, por që fuqia e saj në raport me prezencën e NATO-s është e disbalancuar, është në një situatë krejtësisht tjetër. Prandaj kjo në një mënyrë ose tjetër, nëse kryeministri i Kosovës del me këto deklarata të forta për neve të zakonta, me të thënë të drejtën, e ka një efekt të jashtëzakonshëm të keq edhe në pikpamje të zhvillimit ekonomik. I tremb investitorët, tremb çdo kush që të mos investoj në Kosovë, dhe nëse qëndron situata e tillë e agravuar që po presim një invadim nga Serbia në Kosovë, pra, atëherë pritet një agresion. Një agresion atëherë në një situatë normale, Fiori, pa? Do të duhej që qeveria ta procedojë në Kuvend të Republikës së Kosovës ligjin e munguar për mobilizim popullor. Nëse po flasim për një situatë, që na çon kanë alarmante, kanë prag lufte me Serbinë, atëherë qeveria do të duhej ta procedojë ligjin në Kuvend për mobilizim popullor. Dhe e kemi parë dhe një deklarat të fort, po ashtu, kur flet kryeministri, jo që nuk e përfili, e marë parasysh, por më shumë kur i referohem sektorit sigurisë për leshjeve, për balive Rusi-Amerikë, më shumë i referohem deklaratave që japin zyrtarët amerikanë. Për shembull, ndëm sekretari amerikan i shtetit këtë javë, Jim O'Brien, e dha një deklaratë e fortë që asnjëherë më parë nuk kanë dhënë Shtetet Bashkuara, duke e quar sinjalin e qartë që Kosova në fund të fundit ka të drejtë të vetëmbrohet. Këtë nuk e kemi ndëgjuar më parë, Fiori. Prandaj ishte një deklaratë më shumë jo për Vučićin, por për gjithë ato grupe që kontrollohen nga Rusia, që tentojnë të bëjnë agresion mbi Kosovën duke synuar kontrollin mbi një pjesë të territorit siç është Veriu, se është janë Shtetet Bashkuara këto që me një njësë tjetër do të ambështesin Kosovën pafundësisht. Gjithsesi, një lloj rreziku real ekziston, përderisa janë shtuar edhe trupat e KFOR-it, është sigurisht që edhe armatime të reja ka bler pafund Kosova kohët e fundit.
Pra ka një rrezik real, pavarësisht se ne shpesh e kemi komentuar deklaratat e Kurtit dhe deklaratat e antarëve të tjerë të qeverisë si ndoshta edhe të tepërta her pas here sepse kanë sjellë një lloj paniku tek qytetarët. Alarmi bën sens apo jo? Shikoj, nga kjo serpie pa denacifikuar, nuk presim si më thëmë përpjekje për etablim të paqës së qëndrushme në rajon. Kjo është e para. Qështja dytë ka të bëj me involvimin e faktorin ndërkombëtar, që e ka shtuar dukshëm vëmendjen, jo për shkak servis, po për shkak që inxhinieringu, shtarak i servis, nuk është në kontrolin civil të plot nga hierarkia politike. Dhe aty kemi një involvim direkt të Rusisë, dhe mesazhi është i qartë, se nuk do të lejoj NATO një situatë ku ajo mund të agravoj, mund të alarmoj një konflikt të përmasave dhe rajonale. Ju po e shini situatën e brish në Bosnje. Ai marsh i parakalimit. Dhe pikërisht ai marsh i parakalimit që Serbia e shiti si një simbolik. A ka gjasa, duke qënë se edhe në Kosovë, serbët i kanë njerëzit e tyre që mund të organizojnë, letë themi, edhe spektakle të kësaj natyre të ndodhë? Mund të them me racionalitet e plot, tani këtë që do të them direkt, situata sigurisë në Kosovë është më e mirë. Vigilenca autoriteteve të sigurisë, institucionës zbatuese, ligjit të shtuar dukshëm. Për te dramave që po bëjnë disa ministra, disa deputet atje duke e përprensuar atë heroizmin dhe duke manifestuar dhe në publik, e vërteta është kjo. Situata sot në veri të Republikës Kosovës, në pikë pamje të lirisë të levizis të njerëzve dhe të madrave, është më qëndrushme. Jo plotësisht e qëndrushme, por është më qëndrushme. Dhe duket se kjo qëndrushmeri është rezultat edhe i një mbështetje ndërkombëtare që e ka pasur qeveria Kosovës, policia Kosovës nga partneret ta ndërkombëtare. Atje kemi në verit Kosovës një kontingent, një fluks më të madhë të ushtarëve amerikanë, të partnerve të vendeve të NATO-s dhe përfshirë dhe trupat e Shqipërisë të azëm dhe vendeve tjera të rajonet. Dhe duke se shërbimet inteligentet NATO-s janë të përgaditura për gjdo skenar. Këtë përgaditje ja kam bërë të qartë kërësisht Rusisë më shumë, jo Serbisë, sepse Serbia nuk është një vend që mund përdhëj me të thonë të drejten ndo një shqetsim për NATO-n. Absolutisht, por është Rusia jo që ka rekrutuar hierarkinë e rëndësishme ushtarake atje, që mund të apërdor atë trup mafioz atje në këmbim të parave për të bërë gjërat që cenojnë paqen. Prandaj, kjo mund të jetë në, mund të duket në base e rëndë që apo thëmë, por në pamin realiste mund duket një letësim për Vučićin që ndërmarë gjdo veprim për të avënë në kontrol më shumë ushtrinë, kontrolin civil mbi ushtrinë. Vučić ka reaguar edhe pas deklaratës Albin Kurtit, duke ju përgjigjur, dhe unë për e citoj, si që po armatosen ata, në fakt po armatosen nga Turqit në përmjet Gjermanve, Amerikanve, shumë më tepër se sa unë dua, e shumë më pak se sa që aji do të dëshironte, dhe mbi të gjitha thotë, Kurti vuan të vesh uniformën dhe të aktroj si një Zelenski i vogël. Besoj i ke lexuar këto deklaratat Vučić. Besoj çka, po i lexoj, je ke me vëmendje, po. Dhe pse i ka përmendur Turqinë? Madje në disa deklarata. Nuk më bën, Serbia është vlen mbi një agitacion jo racional politik, Fiori. Edhe ky iracionalitet i saj, edhe politik, edhe i sigurisë, edhe i përgjithshëm, është shumë dëshpërues për kohën që po jetojmë. Ne do të donim të shohim një Serbi që vendos vërtet demokracinë, vendos vërtet një sistem, një fshi që ka një sistem të mirë të sundimit ligjit,
siç e ka tazëm Kosova. Kosova në asnjë mënyrë nuk mund të krahasohet tazëm fjordi me Serbi në asnjë pikpamje, asnjë pikpamje të respektimit të drejtave të pakicave, asnjë pikpamje të sundimit ligjit, asnjë pikpamje të sigurisë e kështu me radhë. Serbia ka humbur luftën në vitin 1999 ushtarakisht, dhe mesazhin e ka marrë në atë kohë. Kushdo që përpiqet të risjellë ato skena të sotme në vitin 2024 në Serbi, duke u manipuluar nga Rusia, do ta ketë një goditje mase edhe më të fortë nga NATO. Nëse Serbia provon të hyjë në Kosovë në një skenar hipotetik, po them kështu, se unë nuk e pres këtë, atëherë besoj që është një skenar më inteligjent për të kontrolluar Serbia sot me nga NATO shumë sa që është tani. Serbia është në observim të vazhdueshëm nga NATO-ja. Ajo çfarë po bën kryeministri ynë, më shumë do të doja, sidomos në këtë kohë, mjekësh ta them, por më shumë po i ngjan një ligjërimi të ditur publik që me rastën në pikpamje të një politikani racional politik, mbase nuk do duhet i ndaj këto informata dhe me publikun dhe t'i bashkëndaj me aleatet, si që bashkëndan besoj në tavolina jashtë syve të publikut. Më shumë pesho, ajo që farë përbën kryeministri si një përpjekje, jo plësisht racionale politike, për të komunikuar çdo gjë me publikun. Sepse po komunikoj kështu, kryeministri sot dje do duaj objektivisht ta çonte në kuvend ligjin për mobilizim popullor. Nëse jemi në prag lufte me Serbinë, atëherë masa e parë që do duaj ta bënte kryeministri është një ligj që e, si më thon, e mobilizon shoqërinë kosovare për një rekrutim për përballje me Serbinë. Dhe kur e kemi këtë situatë dhe prezencën e NATO-s këtu, atëherë bilanci nuk na del shumë racional me fund të drejtën. Të jemi objektiv. Prandaj jemi në vit zgjedhor dhe nuk do duhet që Kosova sot për shembull të shihej në sy të komunitetit ndërkombëtar si një vend që është në prag lufte. Absolutisht. Kryeministri në CNN do duhet ta zënë të ngjykimin tim të fjeste me një retorik politike që afirmon gatishmërinë e Republikës Kosovës për paqe, që është një vend i sigurt, absolutisht, që zbaton ligjin, edhe që më shumë të merrej me Republikën e Kosovës, me ambientin që ka krijuar Kosova, të sa me një Serbi që kontrollohet gjysmë asaj nga Rusia, dhe të flasë më shumë për rëndësinë që ka për Kosovën në gjithë të 24 vite, ky partneritet i ndërtuar për afirmimin e vlerave demokratike, që ka arritur t'i bëj dhe po i bën me mendimin e aleatëve, dhe jo të dalë me deklarata, si më thonë, të fokusohet vazhdimisht të lufta, sepse me të vërtet kjo është pikëlluese për këdo që prek të investoj në Kosovë. Dhe me që përmendëm Vučić, duket se Vučić nuk është se i ka, le të themi, raportet më të mira edhe me të vetët. Ne kemi dëgjuar Ana Brnabić disa ditë më parë, e cila deklaroi se presidentit Vučić i rrezikohet realisht jeta, por lajmet e tjera që qarkullojnë ditët e fundit thonë se armiku i tij kryesor tashmë është Milan Radojčić. Sa të vërteta ka në këto deklarata, në këto lajme që qarkullojnë, dhe pse Radojčić kërkon sot eliminimin e Vučićit? Nuk besoj që kërkon. Radojčić është një, duket se është një thesar i jashtëzakonshëm informacioneve për mafiozitetin, qoftë në Serbi, qoftë strukturave të ndryshme ruse, qoftë strukturave të tjera, merren besoj shërbimet inteligjente me këtë. Por nuk është rastishme që besoj shumë në këtë që po them, nuk është rastishme që Radojčić që është lënë në liri. Rezultatet do t'i shohim me vonë, mbas ai mund të jetë një, si më thonë, një hipotekë e rëndësishme edhe për aleatet ndërkombëtar që të përdoret gjithë informacion që e ka ai në disponim, për të, si më thonë,
dhe konspiruar gjithë skemen e mafiozitetit atje, sepse po flasmi për mafiozitet. Po. Jo, pse Serbia nuk dëshiron të aneksojë Kosovën politikisht. E ka doktrinë, e ka fjalën e kushtetutës së saj. Absolutisht. Por po flasmi për mundësi reale, se Serbia nuk ka rrethana reale ta sulmojë Kosovën. E kemi natën këtu dhe duhet e ka dhe një fakt tjetër parasysh. Jo pse Kosova po armatohet në kuadër të bashkëpunimit me partnerët strategjik, po ndërton forcën e saj moderne sipas standardeve të NATO-s. Ekziston mbaroi planin 5 vjeçar i FSK-s, jemi në 5 vjeçarin tjetër për të kompletuar gjithë procesi i tranzicionit dhe kjo po ecë mjaft mirë në teren, punët po shkojnë mirë në konsolidimin e ushtrisë. Ajo që është brengose dhe shqetësuese për mua ka të bëjë me, si më thënë, me këtë debatin publik që po ndodh pa informacione mirë të përpunuara. Të veri... Kemi një problem me lidhjen me gazetarin Rit Berisha, i cili ndodhet në Prishtinë, po diskutojmë rreth zhvillimeve të fundit. Po, po. Të dëgjoj Rit tani për ta mbyllur, po. Për ta mbyllur, për sa kohë që po flasim, Kosova është përfasuar në Washington nga presidenti i shtetit Vjosa Osmani. Dhe doja të ndalesha pak fare këtu. Si ka mundësi që të gjitha ftesat, vinë në adresë të presidentes Osmani dhe mungojnë, le të themi, vizitat e Kurtit? Duket që më në fund presidentja ka gjetur një tras, një rrugë të racionalitetit politik. Dhe ky racionalitet i saj politik i shprehur thuaj se krejt në fund të Fiori, po shpërblehet me një komunikim direkt të kanaleve diplomatike. Është e vetmja presidentja që po ftohet në takime ndërkombëtare të rëndësishme. Ajo po merr pjesë në forumin në Dhe anashkalohet kryeministri në samitin e NATO-s. Nga atje pati deklarata interesante, e tha qartë e Theo Heshtin se nuk mund të injorojmë situatat kur raportet të qeverisë Kurti me Shtetet Bashkuara nuk janë të mira. Domethënë ka thyrje raportesh, ka shkëndija dhe e tha me zë dhe figurë, e tha po ashtu që Kosova, që nuk e ka thënë më herët zonja Vjosa Osmani, është në një linjë me Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara, që Kosova duhet ta çojë jo në Venecia drejt statutit e asociacionit, por duhet ta çojë në gjykatë kushtetuese, gjë që nuk e ka thënë më herët. Kjo bën dallimin substancial në aktualitetin e sotëm politik midis saj dhe zotit Kurti. Presidenti është e vetmja që po ftohet, kryeministri në vitin e 4 të mandatit i nuk është shtuar asnjëherë nga Pentagoni, nga State Departamenti Amerikan i Shtetit, më shumë ka pasur vizita në Greqi, në vendet e tjera, por të mos shkojë një kryeministër ta përfundoj mandatin dhe të mos ftohet në Shtetet Bashkuara, zyrtarisht mos për sa kohë që ka qenë prioritet i kësaj edhe kësaj administrate, si më thon normalizimi i raportit Kosovë-Serbia, atë kjo mbetet e papranueshme dhe shtron pikpyetje të mëdha, por ta keni parasysh, kryeministri është një figurë e rëndësishme politike në aktualitetin politik kosovar. Dhe po u mbajtin zgjedhjet edhe tani, unë besoj se do të dalë përsëri figura më votuar në Kosovë. Se të regojnë dhe sondajet, ndoshta jo në pozita që ka qenë më përpara, është të forta, por gjithsesi rezulton fitues Kurti. Kryeministri Kurti ka pranuar çdo gjë në Bruxelles dhe marrëveshjet që derivojnë nga Brukseli. I ka thënë po dhe draft statutit të asociacionit, por kryeministri po plen kohë, po dëshiron që në këtë momentum elektoral të mos e dërgoj draft statutin për asociacion në gjykatë kushtetuese. Po, kur thua që e ka pranuar dhe draft statutin, ky draft statut ka kosto për Kosovën, duke qenë se asnjë nuk e njeh se çfarë ka kosto. Politikisht për zotin Kurti ka kosto, sepse në përmbajtjet e tij absolutisht jo vetëm se krijohet një pushtet i tretë të Kosovë, por në mënyrë se tjetër krijohet një korridor ortakërie
i veriut Kosovës, i asociacionit me Serbin. Dhe është çështja e arbitrazhit aty, është janë çështjet e tjera që e bëjnë të cenueshme Kosovën e 17 shkurtit të vitit 2008. E bëjnë të cenueshme Atisarin dhe kryeministri nuk është i gatshëm tash ta paguajë këtë kosto politikisht. Por unë besoj se zoti Kurti po mbajtën zgjedhjet në dhjetor, në shkurt, në afatin e rregullt. Pasi të mban ato, do të kërkoj një lloj hipoteke, një lloj garanci nga komuniteti ndërkombëtar që ta mbështesin atë, të mos e lënë në gjysmën e rrugës në këtë proces dhe që kjo mbështetje pastaj të përkthehet në një lloj neutralizimi të zërave të zemëruar mbi atë se si e bëri Kosova kompromisin. Unë besoj se nëse Kurti e bën qeverinë e ardhshme, do të jetë ai që do ta dërgoj vetë në gjykatë kushtetuese këtë draft statut. Absolutisht. Ri, duam të falenderoj shumë për të gjitha opinionet që ndave me ne në Breaking. Je për erë mirëpritur. Ditë të mbarë. Kalojmë në publicitet. Jemi sërish në Breaking, kam kënaqësin të zhvilloj një bisedë në këto momente me ish deputetin Halit Valteri rreth deklaratave të fundit të kreut të SPAK zotit Altin Dumani. Mirëmëngjes, mirë se vjen në Breaking. Kënaqësia është ime. Besoj i keni dëgjuar deklaratat e kreut të SPAK zotit Dumani disa ditë më parë, i pyetur nga gazetarët sidomos për presidentin e Partisë së Lirisë zotin Ilir Meta, preferoi të mos komentonte. Po është një sjellje korrekte e drejtuesit të SPAK-ut, pasi ai që heton nuk është se ka nevojë të shpallte llallin dhe të komentoj mbi zhvillimet për çështje të ndryshme. Flasim për një politikan i cili ka kaluar të gjitha stadet e funksioneve të shtetit shqiptar, ka qenë qënë moshtë hershme, kryeministri vëndit, ministër jashtëm, zëvëndës kryeministër, president i republikës, kryetar ku vëndit, dhe më thënë, gjdo loj institucion ku nga njëshi dhe i të ki fundit, dhe më thënë, për rangun e ti i ka arritur. Flasim për një politikan i cili akuzohet për aferat ndryshme ndër vite, që nga kadrithijet e ti të korupcionit, që nga fillimet e ti në vitet 91, kur ishte që me lëvizje studentore dhe me marjen e freshit dhe disa organeve drejtuese të Partisë Socialiste, për llogaritet i pasuri që e marramënd se e vën nga ky njeri, që mund të kapi shifrën e 1 miliard, 2 miliard eurove që menaxhohen nga ky njeri. Kështu që pa tjetër që do jetë diskret, pa tjetër që nuk do flasë zoti Dumani, derisa të flasë me dokumenta. Dhe unë di të them dhe kam bindjen dhe besimin e plot që kur të flasë, do të flasë një herë mirë për njeri unë më të korruptuar dhe kancerin e politikës shqiptare që është Ilir Meta dhe bashkëshortja e ti Monika Kryemadhi. Ne kemi diskutuar edhe herë të tjera bashkë në këtë studio në lidhje me çështjet që po jeton SPAK. Madje unë ju kam bërë një pyetje, jo vetëm ju, po edhe ekspertëve që edhe juristëve të njohur që kam patur mundësinë të bisedoj. Si mundet që një hetim që zgjat prej kaq vitesh, 3 vite çështja e Çezdia dhe SPAK nuk ka arritur ende në një konkluzion. Pra, mund të kemi të bëjmë një strategji të SPAK, apo realisht nuk gjen fakte dhe prova për të ngarkuar me përgjegjësi zotin Meta? E para, SPAK-u nuk fillon një hetim nëse nuk ka prova bindëse për një hetim, nëse nuk shikon që ka një aferë, nëse nuk shikon që aty ka një diskordancë shifrash, apo në momentet që janë bërë këto të lëvizje, se flasin për miliona eura të lëvizura nga taksa paguesit shqiptar, të futura drejt për drejt në xhepin e Kastrioti Ismailit dhe më pas në xhepin e Ilir Metës, sepse nuk është pak ajo që i është gjetur Kastriotit në telefon, mësill 200 sot dhe mësill 300 nesër. Nuk mendojnë që Ilir Meta i ka kërkuar 200 lek borx për bukë Kastrioti Ismailit, sepse nuk është se ka pasur këtë hal, apo do shkoj me i dasëm nesër dhe më duhen 200 lek të jetë në hengë. Që flasim për shifra dhe në kohë fushate, ku janë dashur para,
për të çuar përpara korporatën e tij, të cilën e vendosi në kurriz, qoftë Partisë Demokratike, qoftë Partisë Socialiste për të ta konvertuar në vota dhe më pas ato vota në ministri, drejtori dhe për të fituar ato miliona euro të cilët sot po hetohet nga SPAK-u. Kështu që nuk mendoj që ka afat apo ka strategji, mendoj që mblidhen prova dhe në fund prokuroria speciale shkon me një akuzë të qartë ku gjykata duhet që të bindi gjykatën për të përfaqësinë e personit akuzuar. Dhe mos shkoj, kemi parë që nga SPAK-u nuk kemi asnjë person i cili ka marrë pafajsinë, pasi kur kanë shkuar, kanë çuar akuzën, kanë qenë të kopësitura gjërat. Kështu që ne kur pritëm 3 vjet, po presim edhe 3 muaj se nuk bëhet nami. Kështu që shikojmë. Për të finalizuar edhe për të mbaron afati asaj. Mbaruar, po, për të mbaruar. Ndërkohë që Meta i është përgjigjur Dumanit, pavarësisht se ai është treguar shumë diskret në përgjigjet ndaj që janë bërë për presidentin e Partisë së Lirisë. Ka thënë, unë jam në hetim vetëm se jam kundërshtar i narkoshtetit të Ramës. Ilir Meta? Po, Ilir Meta na e solli Ramën në 2013-ën. Nëse mbaj mend paktë memoria politike nuk ta ka lënë as memoria gjenetike e gjës. Në 2013-ën alianca e 1 prillit, si quhen aso kohë nga Engjalave apo e Qelpsirave, si i thot doktori i famshëm sot që e ka prapë financiatu Ilir Metën, se këta të tre kanë bërë të gjithë mishmashin politik në të vend. Domethënë flasim nga 2000-shi që është Rama prezant, 99-2000-shi. Dhe deri sot që flasim këta të tre edhe marrveshjet dhe qeverisjet dhe të gjitha bashkë herë kanë pasur lulin në përkëmb për ta pasur si qerë lëvizës që të firmosi dhe të vullosi marveshjet ndryshme, si që ishte 17 majtë, po këta me një i tjetër një kanë bërë gjitha marveshjet. Kështu që nuk është kundështari e Diramës Ilir Meta, as i Sali Berishës, as e Dirama i Sali Berishës. Këta janë të tre, kingmakerat e politikës, dhe po të them diçka, po të mblidhen prap të tre burat sonde në darkë, se këta i kanë votat parlament, nuk është se i ka mund dhe ti. Qohen sot dhe thonë do të bëjmë këtë gjënë monarki. Qohen 94 deputet votojnë. Do të bëjmë këtë gjënë republik populore socialiste. Qohen votojnë. Do të bëjmë shoqërit hapur. Do të bëjmë nuk e di se qa. Se sot jemi dhe në kohën e qof largu që po ndërhyjnë në shumë gjëra këta. Kështu që them që nuk është kundërshtar i Edi Ramës apo i SPAK-ut. A, Ilir Meta është kundërshtar i mbi 70-80% i shqiptarëve. Po të shikosh sondazhet, qoftë nga media juaj, qoftë nga shumë media dhe kolegët juaj që bëjnë në Instagram, Facebook, apo këto rrjetet sociale, ku bëhen sondazhet, apo dhe kompanitë e sondazheve, e nxjerrin politikanin më të urryer. Dhe SPAK-u që ka këtë lloj pritshmërie ka shqiptarët, që 70-80% e shqiptarëve mbështesin SPAK-un, pikërisht ka dhe Ilir Meta rolin e tij shumë të fortë që njerëzit mezi presin që ky mamuth i korrupsionit të shkojë para drejtësisë dhe të jap llogari. Nuk e do njëri Ilir Meta në burg, se nuk është se do mbaj vetëm me buk Ilirin. Ilir Meta duhet të sekuestrohen pasuritë ku i ka të shokët, të miqtë, të biznesmenët, po ndërtohen kulla në Tiranë sot me para të Ilir Metës. Ka televizione që financohen me parat e Ilir Metës, ka universitete që financohen me parat e Ilir Metës, ke në gjinë e Lalzit komplekse vila që financohen me parat e Ilir Metës. Janë njerëz cilët kanë ardhur me opinga llastiku dhe vetëm se kanë qenë afër ti, kanë përdorur parat aty, sa 1 miliard, 2 miliard euro nuk janë vodi shtetit. Po ato para kanë qarkulluar dhe janë bërë. Kështu që prandaj po themi ne që sot SPAK-u ka një detyrë shumë të rëndësishme, shumë fisnike, shumë të vështirë për të çuar përpara drejtësisë jo vetëm Ilir Metën, por të gjithë grupin e strukturuar të cilët pastrojnë paratë e këtij personazhi. Dhe është shumë e thjeshtë, Fiorin. Babai im, babai juaj, njerëz nëna ime, nëna juaj, kanë punuar me mishë me shpirt dhe me zi kanë bërë një shtëpi, ose na kanë dhënë neve shkollimin, na kanë mundësuar një jetë të mirë me djerës në balit. Kanë pasur rroga shumë herë më të mira se Iliri, se kanë punuar privat.
por nuk i kanë këto miliarda euro, as nuk i kanë këto vilën që deklarohet dy dyqanet as tiri një vilë të Gjiri Lalzit. Hajde se po ta japun shpinë dhe një dyqan dhe ma jep një vilë të Gjiri Lalzit. Duhet arrestuar i parja i biznesmeni që ka bërë këtë loj afere. Kështu që prandaj flasim që SPAK-u mund të vonoj në hetime, mund të vonoj në nxjerrje në konkluzione, po ditë të them që lista e shokve të Ilir Metës do jetë on block të gjithë bashkë, si që kanë punuar, kanë ndarë fitimet, do të jenë edhe atje ku do të vuajnë dënimin me njëri tjetrin për gjithë shka që i kanë bërë shqiptarve. Dhe një informacion tjetër, me sa di unë, me Sky Anchor, në diskutime që a flitet lartë e poshtë, deli që ka sponsorizuar një vrasje dhe një nga të penduarit i drejtësisë Nureddin Dumani ka folur për këtë gjë. Kështu që prandaj themi që është personi i cili ka bërë, përveç se i ka vjedhur shqiptarët, përveç se i ka shkatruar shqiptarët, është përlyer dhe me ekzekutime mafioze, paguante banda kriminale për të ekzekutuar kundërshtarët e tij. Kështu që nuk duhet ta shikojmë Dumanin pse nuk na dha informacione, por thjesht duhet shikojmë reagimin e Metës. Sa herë Ilir Meta çirret vërtet dhe bën si hajvan, do të thotë që moment është zbuluar ndonjë gjë dhe është pyetur për ndonjë gjë tjetër që ai nuk ja ka marrë mendja që është zbuluar. Dhe gjithë këto që thonë jo u dekonspirua SPAK-u se është firmosur urdhër aresti, jo, thjesht atiti i marrin informacion avokatët e tij që ka informacione vërtet, pra ka informacione se nëse je personën e tim dhe shkon e pyetës, ata të pyetë, ti e kupton se për çfarë po të pyesin, dhe ti e di se çfarë ke bërë. Nëse unë kam vjedhur këtë telefonin nga Fiori dhe e marrë mbaj unë, i ndroj coverin dhe duket sikur është i imi, nëse më pyet prokurori, ke informacion për këtë telefonin, pa tjetër që unë e di se po hetohem për këtë gjë. Kështu që është shumë e thjesht ta kuptosh se çfarë hallesh ka Meta, duke parë vetëm reagimet se si sot ai është përfituar nga një person që ka pasur gjitha drejtimet e mundshme, gjitha postet e mundshme të vendit tonë, në një halabak i cili sillet vërdall në për Tiranë, duke pirë aki dhe duke përshëndetur njerëz cilët i flasin për kortezisë dhe jo nga qefi i madh. Ndërkohë që ka bërë një deklaratë vërtet të fortë vetëm pak ditë më parë, ku deklaroi publikisht se ka kërkuar divorcin nga bashkëshortja e tij, zonja Kryemadhi. Unë nuk ja uroj divorcin, familja është e shenjtë dhe uroj dhe shpresoj që ata ta gjejnë rrugën e përbashkët për të paktën për hir të fëmijëve dhe të kenë një familje të shëndetshme. Nuk e shikoj si loj politike divorcin, shumë njerëz e komentojnë si loj politike ose loj për të shpëtuar 1, 2, 3, 4, 5 pronat që kanë, por pronat që ata kanë në mërtyre janë papërfilçme në krahasim me parat që ata posedojnë si çifti më jetë gjatë politike vëndit tonë. Ditë them që nga infot që ka më është i vërtet si divorc, ka ndodhur si një zënk me styre. Ilir Meta është larguar nga familja e ti dhe jeton një nga hotelet më luksoze të Tiranës, dhe kjo duhet parë se si i paguan ato 250 euro nata për tjetuar për vete dhe ato shpenzimet, për sepse rroga që përfiton si ish president nuk është se i mjafton për të bërë këtë lloj jete luksi, po gjithsesi uroj që të kthehet pranë gjithë familjes, të hajë një pjatë supë të ngrohtë nga duart e bashkëshortes, sepse e pret një rrugë e gjatë nga supa e burgut, i cili nuk duhet dhaqë e ngrohtë dhe nuk është në ato kushte që mund ta ketë në familje. Ne kemi parë një çësje të ndryshme të zotit Meta dhe zonjës Kryemadhi. Zonja Kryemadhi është treguar bashkëpunuese, ka shkuar për herë në SPAK, është paraqitur edhe zoti Meta është paraqitur në SPAK, po gjua e përdorur nuk ka qenë e njëjtë. Pra, nëse zoti Meta ka zgjedhur që ta sulmoj, të lëshoj akuza vërtet të forta, sidomos për kreun e SPAK zotit në Altin Dumani, zonja Kryemadhi ka treguar një tjetër qasje me një gjuhë shumë të moderuar, shumë bashkëpunuese, shumë qytetare. Është çështje qasje. Ndoshta se ata njëherë në fillim patën përplasje kush ka firmosur, që me për çështjen e lobimit. Qofse e mbani mend Monika Turrej dhe thonte s'ka asnjë gjë të vërtet aty, nuk ta linte Dirama Halit Valterit ta bënte
të kallëzim. Kjo është pupaci rilindjes, i paguar i rilindjes. Pastaj doli që paska pasur një gjë të vërtetë aty, që paska paguar 1.2 milion euro. Paska ca fatura që janë deklaruar atje në Amerikë dhe ose do shkonin për evazion fiskal ato kompanitë e lobimit ose do të tregonin që Monika dhe Likja kanë gënjur. Erdhën ca letër porosi nga Amerika që treguan që ky kallëzimi paska qenë i drejtë. Nuk u bë kallëzimi për Halit Valtenë, as për Kronën Zejtun, për gazetën prestigjioze se kushtonte shumë para në Vjenë. Kishte të fituar presidenti gjyqin, po tha kushtonte shumë në Vjenë. Dhe nuk shkoj të kalzo, asë në prokurinë e Tiranës nuk pati këllë që të shkonte të kalzonte, sepse qarë do kalzonte, sepse i dini se qarë. Dhe këta ka një loj diskordance me njëri tjetërin që nga momenti, sepse Monika Iliri doli të Deras Paku të tha, nuk kam firmosur, nuk kam firmosur Monika, mbaj për, në më dhënë shiti dhe grua në atë rast. Kështu që flasim për dy njerëz cilët njëri ka i përkallis prafi, tjetëri po mundohet të bindet dhe po të tregoj që Ilir Meta dhe Sali Berisha zjodhe në rrugën e gabuar për të përballur me drejtësinë duke sulmuar ambasadën e SBA-ve, diplomatët tanë, duke sulmuar SPAK-un, reformën drejtësie dhe me emra prokuror, unë po vendosë që të zjedhë rrugën që ti bindem të shkoj të kërkoj më shirë të ke fundit, sepse realisht është duke kërkuar më shirë. Dhe ditët them që ditët orët në ndajnë nga arrestimi i këtyre dy njerëzve, dhe pse e kemi thënë disa herë dhe duket si kur nuk do ndodhë kur, do të ndodhë dhe unë uroj dhe shpresoj që këta njerëz mos të largohen nga Shqipëria, si që kanë bërë dhe figurat tjera politike në këtë vënd, por të përbalen me drejtsin e vëndit që i dha gjithë shka dhe këta i morën gjithë shka vëndit tyre. Do të ndryshoj pak temën e bisedës, do të kalojmë tek një tjetër kryebashkiak, duket se shumë kryebashkiak po drejtohen në dyert e SPAK-ut. I fundit ka qenë kryebashkiaku i Lezhës, zoti Pierin Dreu. E ka pranuar që është një person nën hetim. Si e keni parë? Po, duket sikur të gjitha rrugët të çojnë në SPAK në momentin që ti je i përfshirë në politikë. Shikoj të shpjegoj diçka. Nëse neve bëjmë një kallëzim sot në SPAK për një kryebashkiak, një funksionar publik, patjetër që SPAK-u është i detyruar ta marrë në hetim çështjen dhe të shikojë dhe të shfletojë dokumentacionin, të bëjë një verifikime. Unë di të them që Partia Demokratike ka bërë qindra kallëzime në SPAK si pasoj e dhënjës së ushqimit militantëve të tyre, sepse nuk kanë ndonjë aksion të mirëfillt politik, shkojnë dhe denoncojnë në SPAK që paradite shkojnë dhe çojnë dosje dhe mbas dite e shajnë nga balkoni i banjës, nga dritarja e banjës SPAK-un, i thonë kapsi, dumdumani nga ana tjetër e kështu. Domethënë ka një organizim të organizuar si që ka PD-ja prej vitesh, kështu që zoti Dreu është një nga kundërshtarët e fort asaj partie, pasi një bastion të partisë demokratike e ktheu në të partisë socialiste. Lezhë është drejtuar për vitesh nga demokratët dhe për dy mandate është drejtohet nga zoti Dreu. Ndryshimi ka ndodhur në Lezhë, është i ndjeshëm, është i prekur. Zoti Dreu ka treguar që shifrat e turistëve që vinë në Lezhë janë në rritje dhe për shkak të infrastrukturës dhe shërbimit që merret nga bashkia Lezhës. Flasim për një bashki e cila ka qindra djem dhe vajza të reja që punojnë me mishe me shpirt për këtë sezon, për t'i dhënë mundësinë çdo kujt që të ndihet si në shtëpinë e tyre në Lezhë, dhe patjetër që do ketë gabime, patjetër që do ketë sulme nga ata njerëz cilët e urrejnë suksesin e dikujt dhe e shikojnë me përçmim suksesin e dikujt që ua bën të pamundur fushatën tjetër që të marrë një rezultat pozitiv. Kështu që unë i uroj vetëm suksese zotit Dreu në punën e tyre. Në dhe ti sezon të mbarë dhe nëse ka bërë gabime, pa tjetër dhe ti përgjigje drejtësis, dhe ti jatë logari drejtësis. Po pa tjetër, se është një person i cili e di se qëfar ka bërë dhe e di se nga i vjen sulmi. Shkopinë në rota do t'i futen gjithkuj që ka sukses dhe shkopinë në rota do ketë gjithkuj që punon dhe qohet në mëgjes për t'i shërbyrë komunitetit dhe jo për t'a vjedhur dhe për t'a zhvatur komunitetin si që ka bërë Partia Demokratike dhe partia kjo si e ka PLLSI, se kjo njën 3-4 muaj ndrojnë emër në bazë të dosjeve që shkojnë në SPAK. Zoti Valteri, shumë faleminderit për gjitha opinionet që ndave me ne në brinjë. Nëjësia gjitha imja.
Do të kalojmë në publicitet. Jemi në breaking, kam kënaqësin të kem në një lidhje direkte në këto momente avokatin e njohur Spartak Ngjela për të diskutuar rreth zhvillimeve politike në vend. Përshëndetje avokat. Mirëdita. Dua ta nis këtë bisedë me ju me një urim, gëzuar ditëlindjen. Faleminderit. Jetë të gjatë e kalofsh sa më bukur sot. Më njëherë pas intervistës bashkë. Gëzuar, gëzuar, kënaqësi. Atëherë, do të nisim me zhvillimet politike. Më në fund, kemi edhe një kandidat tjetër përveç Zotit Vangjel Tavo për Himarën, Petro Gjikuria. Edhe këtë erë, opozita ja ka lënë në dorë kandidatin PPD-njës. Si e sheh këtë kandidim? Duhet e dite, po është Saliu. I lë Saliu të rejtë. Zonja, akoma nuk kemi qëruar e sapet me Beogradin dhe me këta pushtusit e tjerë të teritorojë shqiptare. Po do viko, ama së mërzit. Si ishin i zgjedhjet në Himarë, duke qënë se ka patur edhe kontestime në lidhje me dekretimin e datës së zgjedhjeve nga presidenti Begaj, me njëherë ka reaguar opozita? Do fitoj socialisti atje, që diskutohet. Duhet të fitoj kandidati i socialistëve atje, nuk diskutohet. Të tjerët nuk janë në Shqipërinë. Anti-shqiptarizmi, ca janë në burg, ca do vinë vërdal, nuk kanë jetë të gjatë në Shqipërinë. Edhe ata që t'jenë mirë, nuk duhet digjojnë ca lapacull nga Athina, por duhet votojnë për shqiptarin që të vijë atje, se Himara është labri. Po unë mendoj që do fitoj përfaqësuesi socialist. Çfarë do të ndryshoj në këto zgjedhje? Duke parë edhe gjithë rrëmujën që është krijuar në këtë periudhë. Jonë, kjo duhet të ndryshoj. Shqiptarët të drejtojnë qendrën e labërisë. Ka gjithë. Ku ka grekët e vajzë? Saliun t'i gjoni ju që e bëri minoritet, ku ka minoritet atje? Atje në te kalaja e qytetit, është një lagje që fret 30% greqisht, 60% shqipe, ku dhjo mësa sa fjallë tjera. Nuk ka lidhe atje, s'ka e minoritet, s'ka që nësë njëherë zonë minoritare. Anti-shqiptarizmi këtu ka bërë kërdin në vitet 90 zonë. Edhe më pas, pra, po tani nuk ka më forcë, të shikojmë, çdo bëjnë ata, do t'ja japin shqiptarit, apo do t'ja japin këtyre, të bëjnë si të duan. Ajo është labri, dhe u mendoj që të fitojnë socialistët. Për të mbetur pikërisht tek Greqia, mendoni që do t'ket ndërhyrje të Greqisë në zgjedhjet e 4 gushtit? Le të ndërhyrin atë do votojnë shqiptarët. Zonjë, për nuk është vetëm Himarë atje, janë gjatë ofshatër të labërisë në të zonë, një redini. Do fitojnë shqiptarët, së vetët, janë varet se sa doja të hafë partia socialiste, që me kandidatin që ka shumë të mirë, të fitojnë zgjedhjet. Duhet haroni një gjë, socialistët fitojnë atje edhe në zgjedhjet e kaluara, po këj që është në burg manipuloj zjedhet, ju e dini. Manipuloj zjedhet. Pse është në burg e dini? Sepse ka manipuluar procesin zjedhet. Ju e thate edhe pak më parë, që problemi nuk është Beleri, është Athina. Kur themi është Athina, në të shpik, po, në të mënyrë mund të kryoj probleme tashmë Athina? Ska që bënë do rritë është të ngojë gjurë në dhe. Atje do fitoj socialistën, nuk diskutohet. Rëdionë e kam qenë atje. Po këtë ishte ajo zonjë, ajo ishte një vjedhje e madhe votash. Dhe aji që vodhi votat është në burg. Dhe jo është në burg, po ka për në flagrancë. Le që fanë ata të lirohet, do t'ja japin në asaj. Kuj do t'ja të rëgojnë?
kërkesën për ta liruar. Grekët më. Në fakt, unë e thash që ka qenë pikërisht ministria jashtme, por ka bërë një kërkesë zyrtare edhe vetë Fredi Beleri që të betohet, të lejohet të shkojë për të betuar si deputet dhe kanë qenë juristët e drejtorisë së burgjeve që i kanë kthyer një përgjigje duke thënë se po e shohin me përparësi. Shkojnë në njerëz, ku kërkon të bëj të cili parlament? Parlamenti Evropian. A e kuptat, Parlamenti Evropian. Shteti shqiptar mendoi unë nuk do ta lejoj, është i dënuar. Ç'po ka Parlamenti Evropian me një dënuar. E para punës a i është dënuar me vendim formës prej. Qytadini. Nuk mund tjetë, nuk mund tjetë, nuk mund të dali antari parlamentit Evropian. Absolutisht, se lejon ligji. Po këta gënjejnë gjithë, me Athinë, me tërë. Këta nuk duhet të lejojnë, do njoftojnë, po tjenë me Shqiprinë dhe me drejtësinë. Do njoftojnë që është dënuar penalisht kaq. Me vendim për më shprehje të spakut. Marë fundin e kësaj. Dhe nëse Beleri nuk do të lejohet që të shkojë dhe të betohet si eurodeputet, nga ana tjetër zgjedhjet mund të fitohen nga kandidati socialist siç ju that pak më parë. Cili është skenari i mundshëm që pritet të ndodhë? Si do të vijojnë marrëdhëniet me Greqinë? Duke qenë se deri tani ne të paktën e perceptojmë që janë tejet të tensionuara. Duke marë parasysh edhe vizitën e kryeministrit Rama disa muaj më parë në Athinë, mënyrën se si u komentua. Lerin ato se anë vajtje Rama, atje mirë bërit, për problemi që ndronë, që duhet të dini. E ka dënuar ligjë zonë, jo nuk e kemi dënuar ne. Është kapur në flagrancë. E dini është do të thotë flagrancë? Shka në më asë për provo, asë për gjë. E kanë kapur duke manipuluar zgjere dhe doli kryetarë. Ka kështë dhe? A i shkapur në flagrancë dhe politika greke fletë se e ka të tyre. E kuptoni ku janë tu? A i nuk është shtetë, e kanë futur në BE, sepse është në këtë gjendje me disë Rusisë dhe Europës, pa. Ata në shekullin e 12, me zënë. Në konceptin nacional në funksion të Shqipërisë, janë në koma në para luftrave kastratiane. Qa e ndonë dhe? Si bëjnë do të gjë Shqipërisë ata fare. Dhe... Se kjo zonjë është i dënuar. Asë ligjë Europian nuk e lejon të vej. Do të lejon Shqiptarët për lejuan base ja japin këti këtë aratisët. Nuk e di. Por ligjë nuk e lejon. Të shikojmë zë bëhet. Ndërko që edhe Partia Demokratike edhe Partia Socialiste kanë mbështetur propozimin e Zoti Shpëtimi Drizi për heqjen e ligjit të luftës nërmjet Greqisë dhe Shqipërisë. Për çfarë do shërbente ky propozim nëse do të tartoj një rezolut kur ligjin e luftës e ka Greqia? Nuk e ka Shqipëria, e ka Greqia. Pra. Nuk fritet, nuk është bërë propozimi i Shqipërisë, por flasin budalloqe. Dioni më me vëmendje. Shtet mesjetar që nuk kupton se ku jeton është Athina, Greqia. Nuk e kupton ku jeton. Është demokraci kjo dhe ne jemi antar të NATO-s. Si ka mundësi që ai mban gjendje lufte që është në NATO me një antar të NATO-s? E kuptoni se çfarë politike ka ndarë? Politikët ignorancës madhe, zonjë, këtë më ngatroni mu me tas, asu kam forën në njerë. Politikë e ignorancës madhe, shikojni me vëmëndje. Shqipëria është në NATO. Pa. A janë të akort? Pa. është në NATO. Po, Greqia është në NATO, është në NATO. Si ka mundësi që duke mështë... Dy vëndë e antaret NATO-s. E konsideron gjëndje lufte. Gjëndje lufte me këtë do bëjme NATO? është Turk, maj zonjë, ata janë, ju thashë. Që pra që farë me ta, dhe kërë i takoj në për delegacionë, kërë kam qënë, kam asë dorën së një kam qëta, këtë mëndje kam. Hajde, vazhdo. Oke, do të kalujmë pak të kë... Ja u thashë, ju lutëm, ja u thashë. Po, pra, po, po. Ty vënde të NATO-s, a i thotë jemi gjëdje lufte, e kuptot dhe një ti. Po, unë zdi pëse i mban NATO-a, nuk i flakë. Se i mban Washingtoni, kur ata dhe prënë këshu, do t'i flakë. O t'i detyroj, o t'i flaki. Pra, që gjëndje luftën? Ku qajmë kokën e për ata? Hale, vazhdojnë.
Do të kalojmë tek Kosova. Në këto momente mund të thoni çfarë të doni, se keni ditë lindje zoti Ngjela, mund të thoni hajde vazhdoni, kalojmë. Mos e kalon humor, jepi. Okej, okej. Atëherë te deklaratat. Dale, është çështje serioze, që nuk është humor, vazhdo. Pa diskutim, po mënyra se si po më drejtoheni zoti Ngjela. Si? Vazhdoni. Atëherë do të kalojmë pak tek mënyra se si po shkojnë marrëdhëniet ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Ka deklaruar zoti Kurti që Kosova ka Serbia ka synime territoriale ndaj Kosovës. Dhe të ketë synime, nuk mund të dje. Zonja, është politikë. Synime territoriale kur në Kosovë ka trupa amerikanë. Dhe të natës. Qarë, si mund të flitet me gjuhë tjetër. Po, a i më bënë politikë, unë e ti, s'ka asë një rezikë Kosovë. Absolutisht. Êshtë me forësët amerikane brënda dhe duhet kemi parasysh një gjë. Êshtë në suzerenitet amerikan, sepse Amerika me NATO në kanë në qëtiruar si shtetë pavarë nga Serbia. Për i fundë. Të humbasi pavarësi në Kosova, me një luft që thonë ata, umbet shumë politika amerikane. Si e një Amerikat e njini ju filozofinë politikës amerikane, që drejton botën, si mund të lere broshko këllë të tjero. Asë më shkonë mëndja fare mua pse, ja o thash, është vënd me pavarësi, dhe pavarësi në ka dhe NATO-ja dhe Washingtoni. Ka marrëfu dhe e që? Nuk diskutohet ma zonjë. Vajdoni. Po pse vijojnë të gjitha këto alarme që të paktën nga Kryeministri Kosovës, nga kabineti i ti, qeveritar, alarm për luft, alarm për sulme, alarm për destabilitet, kur të gjithashtu ka deklaruar se hapja e një fronti të ri në Balkan do t'i mundëson të Serbisë që të përpiqet të pushtoj teritorin me agresion. Kur nga ana tjetër dihet që është pikërisht Amerika, ajo që thatë ju, të themi një gjithë zonjë se ka një moment juridik në mes. Është votuar në këshillë të sigurimit të OKB-së bombardimi i Serbisë. Ti një nuk të vajë. Ka dalë kotë. Dhe goditja atyre është luftë botërore. Në qofë se është Rusia në mes. Se nuk fritet për Serbinë, fare, ku shqipët ata. Par problemin që ndronë që nuk bëhet. Pse? Sepse Rusia ka abstenuar, ajo ka kaluar në këshillën sigurimit, Clinton i urdhëroi bombardimet, o pa marrë fund loja. Ka pas paraprak, ka pas biseda paraprak e midis Clintonit dhe presidentit Rusis, dhe Clintoni ka qenë superior. Marrë fund loja. Dhe ma dje një prezident amerikan më përpare i ka thënë nuk preket Shqipëria, të dini. I ka thënë Moskës, noj. E di si i tha i Moskës, jo vetëm kise preket, tha. Por unë hikin nga Vlora. Të dini. Është bërë bisedimi në Paris, e kam thënë dhe njërë të ty. Pa, edhe aji presidenti Rusi tha unë hikin nga Vlora. Kërë i tha nuk preket Shqipëria. Pa ikur, pa ardhë, jemi akoma, pa ardhë demokracia. Po. Ju thash, në vitet 61-62. Pra, është më kam brojtje solide Shqipëria nga shtetë dhe bashkuarët e Amerikës, këtë lodhën ata. Lenje nuk lodhët njeri, e dinë ata, vazhdoni. Kalojmë pak tek politika jonë, sidomos tek kampi opozitar. Tashmë dihet që edhe Vula edhe Logo janë në duart e ish-kryeministrit zotit Sali Berisha, por kemi parë, le të themi, një lloj çorientimi tek mbështetësit e zotit Basha. Ka një iniciativë, ka një grupim, nga një fraksion brënda mbështetësve të zotit Basha për të krijuar një subjekt të ri politik. Nga ana tjetër, edhe zotit Basha ka thënë se do të aqojë në gjukatë sërish qështje në Vulës. Qëfar
po ndodh në Partinë Demokratike. Si lexoni ju gjithë këto veprime, pse janë shkëputur mbështetësit e tij më të zjart nga Basha, pse kanë lënë vetëm, le të themi? Nuk do të çfarë them. Por pala tjetër është pa kryetar, është në burg. Zonjë, të gjani dhe femijë, në qofë se Saliu dënohet, përjashtohet nga politika, e dini ju këta? Por shëtë të dhe shqiptarë, qëfar kërkojnë të bëjnë? Do të bëjnë qatë duhet? Ka mundësi që i intrigon Rama. Ka fotur trelet e vetë Rama dhe ata sepse vajti gjatë në pushtet. Dhe Rama kuptohet është me Saliu. Pse është me Saliu? Një se e ka... Ta kam thonë dhe njëherë tjetër, jo se e ka kështu, partner. Po e di që aje me atë nuk fiton kur për dëja. Aje në ngratë në Amerikë, zonjë. Kuptoni? Këta luftojnë për pushtet, apo luftojnë për anti-pushtet. Këtu e duket vetja sikur do bëjnë kryengritje. Është naivitet politik. U bëjnë do të kryengritje në një vëtë natës. Qofse kanë mëndim. Se votat kështu se do në ta nuk meren. Atere, qarë duhet bëjnë? Do të largohen nga Saliu, është në nënkratën në Amerikë. Si ka mundësi që një parti, me gjithse ta shikojmë se si do vendjarit, një parti që ka kryetar, një parti e djath që ka kryetar një person që është në nënkratën në Amerikë. Dhe që Shqipëria është vëndin NATO-s dhe tenton për be, si mundodhë i kjo? Ignorantë. Ose janë një randë të japa janë dhe ata njësoj ecin dhe ata në korupcion si Saliu. Nuk e di, të shikojmë, do heci spaku, do vijoj, po di. Dhe për të përqëndruar pak të kë grupimin që kam bështetur dheri dje zotin Basha, flasë për zotin Ali Bejaj, zotin Kthupi, sot për përpiqen të kryoj një tjetër subjekt politik, pa zotin Basha. Nuk ditë qëfar të themë, zonjë, janë politikanë të nivellit që unë nuk bisedojnë me ta. Nuk janë politikanë nivellit lartë. Pse mi në zjerë këtu? PD-ja është në krizë. Pse? Ata e kanë quarë në krizë. Naturisht edhe kjo rezistenca e Saliut anti-amerikane, se është në ngratë në Amerikë. A kuptoni? Janë akoma me Saliun dhe Saliun është në ngrata në Amerikë. Nuk vazhdojnë biseda politike, zonjë. Zvindë në pështet kura, dhe që. Ju keni patur kontakte me zotin Basha pasi, le themi, humbi vullën edhe logon e Partisë Demokratike? Për një takim, pa. Kështën dhe një takim tjetër, për nuk e kemë bërë. Ka një plan, ka një projekt? Nuk ditë qërta. Një ide politike? Nuk ditë qërta, njëherë për njëherë. Shumë faleminderit, zotin Gjela, për gjitha opinionet që ndash me me. Që mirë dhe jo. Faleminderit, ditë mbarë. Kalojmë në publicitet. Kreu i LZK, zoti Dashamir Shehi, do tjetë me mua në një lidhje direkte për të diskutuar rreth situatës politike në vënd. Për shëndetje, zoti Shehi, mirë se vini në breaking. Për shëndetje. Besoj me dëgjonje. Atër, do të njësim... Alëm, dëgjoni. Po, ju dëgjoj. Do të njësim me protestën e ditës së sotme, protesta e 11 korrikut e organizuar nga opozita. Qëfar synon për dëja me këtë protestë të radhës? Ashtë këtë ju, synon. Por atër që synon për dëja, duhet me pyta të të pëtës. Qëfar mendoj unë? Unë mendoj që në i farë mënyre, kjo është celebrimi, festa, si të thushe, luftës gjatë, të shi që brënda PD-s, ka që kohë, 3 vjetë, dhe përthën ka humë bëpozita me sharët e vetat mërëndshët, PD-s. Atje, para punës, o të shi u morë dhe vulla, edhe i vetë një ka pak me një manifestim popullor. Ideja gjithë një është që jemi ne, kontrollojmë shumicën e popullit opozitar, jemi në gjendje të prodhojmë protestë, edhe direktu jemi mrekullë. Edhe unë
pranoj dhe jam prej atyre që na për protesta, si qytetar shkojum vazhdimisht, besoj edhe sonte, edhe para kur u bë, para 2 muajve që. Por unë them që në tribunat e këtyre protestave vetë nuk hypë, sepse nuk ndajmë të njëjtat ide, dhe me thënë, se kush është funksioni opozitar dhe sidomos në këtë moment, kush janë temat dominante të jetës publike. Atje, për shembull, unë do të bëja protestë dhe do hypja edhe në tribunë dhe do mbaja edhe ca fjalë që besoj ditë i them, për çështje zgjedhore, për kodin zgjedhor, se kjo është tema më e rëndësishme që ka opozita shqiptare, shoqëria shqiptare, demokracia shqiptare sot për sot. Dhe unë nuk e di, uroj që të pak të në protestë të përmëndet reforma zgjedhore, dëshira që ka pjesa më e madhe e shqiptarve për të ndryshuar këtë sistem, që është shumë negativ për Shqipërinë e për shqiptarë, për demokracinë, për gjithësi, dhe pasaj në rastin specifik edhe për opozitën. Kjo është tema ime e madhe. Perceptoni ju një mungesë vullneti për reformën? Ju perceptoni një mungesë vullneti nga të dyja palët për reformën zgjedhore, edhe nga Partia Demokratike edhe nga Partia Socialiste? Për ta finalizuar këtë reformë? Jo, e perceptoj, se shiko, nga perceptimi ka kaluar në realitet kjo, se kjo duhet mbyllet në fund korridut, si mbas marrveshje. E deri tani s'kemi kur gjë, përveç një propozimi abuziv që bëri Partia Socialiste, që herësit bëhet 7.000 vota, dhe votojnë emigrantët. Ne si grupim opozitar, shumë deputet, kemi paraqit këtu e një vit për para, një propozim parlament që kishe 4 pika kryesore, Shqipëria të kthehet në 3-4 zona, me gjë që pa mundur nga ana kushtetuese të kthehet në një zonë vetëm elektorale, të votohet mënyrë elektronike, e dyta, e treta, hiqet herë si fare, hapet lista, dhe katrat votojnë dhe emigrantët. Fatkeqësisht këto që janë esenca e ndryshimit ligjit, nuk janë bërë fare, jo vetëm që janë bërë, por nuk përmenden. Sot një javë organizova një tryezë këtu me shumicën e partive opozitare, besoj që patu përgjigjen pak a shumë gjithë. Mirë po, përveç dëshirës së mirë të një grupi atje edhe të NGO-ve, të shoqërisë civile, nuk shikojnë që ka një dëshirë për këtë punë, se ta thash, po mbyllët cikli fare, mbas ju u argjunja 2 vjetë me grupin që ishte i Zotit Basha atje në komision, pas taj ka ardhë këtë grupi i Zotit Berisha atë shi që është në komision, realiteti është këtë që kemi sopë për para. Kodi zgjedhor është po në vend, është po ai vjetri, ajo marrveshje e famshme e 2008-s midis Ramës dhe Berishës, apo Berishës dhe Ramës është bërë në atë kohë. Edhe s'kemi ne ndryshim. Prandaj edhe jeta publike politike e Shqipërisë është shumë e varfër, s'ka forca të reja, s'ka se është e pamundur të hysh në çash këtë marrveshje e cila i puj të dy palët në një farë mënyrë. E gjithsesi, unë e di fort mirë që pas që dëshira e socialistëve, Ramës, këto gjëra janë relative, kanë shumë pak vlerë, por çfarë ka opozita në dorë, ka të protestoj për këtë punë, ta bëj temë të ditës, ta bëj zhurmë parlamentare, ta bëj këndë ndërkombëtarët, kjo duhet jetë krye fjala jetës politike opozitare. Fatkeqësisht nuk është shumë. Ju do a dëgjoni sotë, fjalimet në për atje tribuna do jenë për Berisha u dhejsi që është bëllë. Por qëfar do të vinë nesër, sepse ju e tha që është një lloj manifestimi pas marrjes së vulës, protesta e sotme. Nesër qëfar do të ndodhë me opozitarët? Ora, unë po them së pëndodhë kur gjë, se qëfar do ndodhë i nesër, se nuk shikoj një gjëtë madhe, protesta e më bërë për herë, do të bërë prapë, unë uroj që të gjithë njërës, ta thash. Nuk, ma thuj dhe i herë. Do të krijoj një loj fryme protesta e sotme? Po, po, sigurisht që kur mblidhe njerës një loj kuraje publike krijohet. Po të thash, në qovë se protesta do shfrytëzohesh për këto temat mëdhaja, them që do ishe më produktive. Kjo është që gjykoj unë sot.
Prandaj, sigurisht që brenda protestës do jetë linja politike, publike e Zotit Berisha. Që jo, SPAK-u është organizatë, SPAK-u kur arreston palën tjetër duhet me i thënë faleminderit, po kur vjen këne nga ndej është. Dhe me thënë, nuk kemi një qëndrim serios për disa tema kryesore. Edhe për mu temat kryesore të thash janë këto. Fillojnë me reformën zgjedhore, vazhdojnë me mbajtë një qëndrim pozitiv ndaj kësaj drejtësie të re, që po lëviz disa gjëra, ta thash nuk është se po shkëlqen, do pritëshim shumë më të hepër se korrupsioni është maksimal. Por gjithsesi disa janë hapë sa letra që deri djesë janë hapë kur, kjo është e para. Edhe këtu kemi një qëndrim që e kemi shumë të ndryshëm, ne dhe ajo që është opozita zyrtare po e quaj. Kemi një temë tjetër që është, ta thash, përveç reformës zgjedhore, qëndrimi ndaj SPAK-u, edhe qëndrimi ndaj ndërkombëtarve, edhe këtu ndajmë goxha, kemi diferenca shumë dhaja, unë vazhdoj t'i konsideroj edhe besoj deri në fund kësaj linje jemi, që aleatët e djathës shqiptare janë Europa e progresiste, partitë popullore europiane, janë shtetet e bashkuara. Në qovë se ne për interesat e një grupit saktume, kuptoj, bjem desh tyre, bjem desh interesave shqiptarve vetë, të opozitës shqiptare. Pra nda kemi disa pikat e thash që në ndajnë. Kush në bashkon? Që më bënë mua të shqitë qyve, aty si qytetarit thjeshtë, shkojtë të rria tje, ke dy kullat rria unë zakonishtë. Kuptoj, kush në bashkon? Në bashkon lufta kundër Edi Ramës. Këtu bim dhe akord, gjithë palet. Në bashkon lufta kundër Partijës Socialiste, kësaj qeverisi që është e te i korruptuar, për dhe te i zgjatur. Edhe kjo është defekti jonë, që i kemi dhënë shansin për qëndru ka që konë pushtet. Ta thash, në ndajnë shumë gjërat mëdhaja, pra ndajnë nuk në hypë në tribunë, dhe në bashkojnë shumë gjërat, pra ndajnë si qytetarë, jam bashku gjithë protestave. Jo kësaj, po me vite më rallë jam një frekuentusi i regullë, si të thushi. Në këto kushte, ku ndodhet sot opozita shqiptare, a rinë do të krijoj një alternativë qeverisës e Zoti Shehi? Unë gjykoj që mundet. Në qofë se do zgjedhë një formullë më pragmatise, një formullë më dinjitore, si që bënë gjithë botët, si që bënë francesët këtë rallë që u puqën centristët me të majdën për të bloku një ekstrem të djathë, si që puqën djathë a italiane mas 10 vjetë, 12 vjetë dominimit majdës, me 2-3 parti, 2-3 grupët, cilët të thash kanë një objektiv kryesor, por ruajnë diversitetin e vetës, ruajnë ndryshmërin brënda vetës, edhe unë gjykoj që opozita shqiptare këtë rallë duhet hyrë gjykimim me ato që janë opozita me Berishën, se dim si dëshkojnë punë, për qërën si ka. Dhe një opozit tjetër që se pranën më Berishën për shef. Edhe kjo ka për detyrimin dhe këtu bëj pjesë dhe unë, të organizohet, të forcohet, ti puqit të gjithë grupët që janë të vogla. Po sigurisht ka dëshirë për të bërë këtë, po flasim, nuk po them, po negociojmë se ka dalë kjo fjale e madhe, për sigurisht se këto janë, opinione janë fund-fundit, por unë gjykoj që opozita duhet këtë dy grupe, një grupë që është opozita me Berishë, dhe një grup tjetër që është pa Berishë, kush do i marri këto votat tjera, gjenë gati 20% e elektoratit opozitar. Që që kjo është formula, kjo është më efisme, më pragmatiste, në i farë mënyrë, gjithë se kush shikon trajektore në vetë, gjithë se kush mbanë përgjësi për fjallet e veta, për gjeset e veta, për veprimet e veta të sotme dhe të kalume. Edhe nuk e ngarkon të thash opozitën me përgjësi që nuk janë të opozitës. Kështu që gjykoj që kjo është formula, populli opozitar është aty, pse them është aty, po në 2021 votuan gati 630.000 votues, edhe në ditët më të keqe, në ditën e sherrëve të PD-s, prapë kur u bën zgjedhjet administrative, votuan po kaq njerëz, do të thënë
Strungu opozitar është aty. Populli nuk e don këtë qeveri. Nuk e don Edi Ramën, e kupton që është tepruar nga gjithë drejtimet. Por do gjetë formula të thash se si mund të organizohet një front opozitar. Të thash, po në qofë se pretendimi është, hajde futu një gjithë këtu. Në të qadrën e Berishës, prapë për herë të tretë, me gjithë problemet që kanë shpinë, unë gjykoj që së shëndesh. Nuk është rregull, për vetë që nuk është produktive për opozitën. A mund të provojë opozitari sot me një emër përbashkues, të nxjerr një emër përbashkues, që le të themi ta bashkoj gjithë elektoratin opozitar? Dhe kush mund të ishte? Po për këtë po them. Jo, janë hedhur ide që mund të vi dikush nga diaspora. Kush mund të jetë? Ja mërti, pas nuk është to janë prallë legenda shqiptare, mua bete për kafet e Shqipërisë. Por e them, s'ka nevoj asë diaspora, shumë mirë se t'vinë ato nga diaspora. Unë jam prej atyre që them që diaspora duhet votoj, pse duhet votoj, së është një trup elektorale shumë e madhe, ka i lidhje shumë fort me Shqipërinë, edhe janë njerës që janë më të lirë se sa votusit shqiptarë, se shka për t'i hek njëri nga punë, nuk kam presion ekonomik asë politik. Jetoj një realitet social, ekonomik dhe politik shumë të emancipuar se Shqipëria, se jetojnë vënde përëndibore në Amerikë, në Gjermani, në Itali, makar dhe në Greqi me gjithë hujgjet e veta, por gjithësësi janë njerës që shofin qëfar ndovatje, si votohet, si ndrojnë qeverit. Ate e që nga kjo pikpame, unë jam dakord që të votojnë diaspore, jam nga ato që kam shty që të votojnë, edhe të bëhet gati ligjë, biles kam dëshirë që edhe të dërgoj një ligjë parlament, sigurisht duket si kofini pas vjelit, edhe mënyrën se si mund të votoj diaspora. Gjithë se si jam për diasporën, a do vine i personaj i famshëm ka diaspora tu dhe i që opozitë, mirë se të vim, po të shikojmë njerë, ku që jam, që bëjnë këto, se kemi pane e ca nga diaspora që kanë artu, njerë janë miqë, me Berishën, hypin nga për tribunën, pas taj zien, grien, të regojnë e bënë qesharake pak pozicionit, opozitarit cili është shumë më serios dhe më i qëndrushëm. Pra ndaj, mënyra për ta bërë një opozit këtë mledhit të gjithë votat e popullit opozitar, është të thash të kryojnë 2-3 grupe, s'ka rënsi, që të ruajnë identitetin e vetë, dhe gjithë se kujtë të shkojtë marja të elektorat që është atje, edhe pasaj kur të mbarojnë zgjedhjet, hajde e bëjmë qeverinë bashkarishte, po e dim sa vlejnë ato që janë në një krahë, sa vlejnë pala tjetër, sa vota mbledhin. Kjo është formula më e mirë, se mund dhe nuk i prish punë kërkujt. Kush nuk i pëlqen dhe kjo skemë, ka që thjesht, nuk duam fitoren e opozitës. Duam fitoren e një grupi, mbrënda opozitës që mund grupin tjetër. Ne duam mundi me Edi Ramën. Jo të mundim grupet e tjera rivalin brënda PD-s. Ato që janë rival që nuk mendojnë më si Berisha, ku bëj pjesë dhe unë, të thash, po mundohemi dhe duhet besoj të gjejmë një formullë bashkëpunimi për ty në zgjedhje. Fatke si shky ligj që nuk lejon koalicione, nuk hap, nuk në favorizon. Gjithë se si, unë them që ky komision që është ngrit ad hoc për gjithë një marveshe për këtë qështje, duhet bëjë një punë paktën, që të kënë paktën moral fidyrë për t'i dalë shqiptarëve. Leta bëjnë ligjën si të kënë qefë, unë i kam bërë përpozimet e mija të thëshë, por duhet të mbyllin korrika, që paktën për herë të parë në Shqipëri, shqiptarë të shkojnë të votojnë me letra të qarta, si do votojnë pas një viti, mos e mbajnë varë këtu, si që ka ndodhur për herë, dhe dy javë për para se më mbyllë listat e ti, bëhet një gjysë marveshe që e quajnë reformë, se këtu s'ka kur farë reforme. E gjithë ligjë zgjedhore, e gjithë përcjellja për qarkë kësaj teme, është po ajo e njëjta që i ka prodhu marveshja e vitit 2008. Që do të thotë, votat pjesën e Luanit e merë ai që fiton, pasaj vjen ai dyti që është nga pala tjetër, që në fushë betejë nuk do ketë më lojtarë tjerë, do jenë dy vetë. To, edhe nuk privilegjon asë forcat e reja politike, asë ide të reja, dhe realiteti pëse është kënet politika shqiptares, prodhën kur gjëtë re. Derin 2008 ka prodhu të sa partit të reja, LSI-a, LSK-a, ka marë 4%, LSI-a 8%,
ka qenë nga e kohë që zdel ma kërgjën nga politika. Së është e pamundur. Këtu është mbëllë politika me liqë. Me, do më thënë që njerëzit nuk e kuptojnë, që me ndonë që është një zgjedhje. Në Gjiro Kastër duhet marrë 30% votave për të futë një deputet. Në Kukës 25%, në Berat 15%, në Elbasan 10%. Po ku shekan këto forcat reja që do më rrinë për jërë mesatarisht 20%? Vetëm Tiranë bëhet të politikë marrë, vetëm Tiranë mund ke shpresë që mund marrë një ose dy deputete, mund bëhet një debat mi dispalve. Pjesa tjetër është e paracaktume. Merë forca më e madhe, ato që të projnë prej që kanë kurajën për të futë, i mbledhin dytë parët dhe e shu, e para. E dyta, këtu numërojnë votet akoma me komisioner, prandaj nuk e kanë qefë dhe votimin elektronik, të dy partit e mëdhe. Se këto e kanë ushtrinë e komisionerve, e cilë abuzon bi votet, sepse a ka pa në një vënd tjetër që mund këti liqë tilë që unë hynë zje dhe e s'kam komisioner, dhe votat e mija i ruan e i që është rivali im, së është e mundur, kjo s'ka lidhe fare me demokracinë. Ky është një sistem i ndërtuar në tavolin për të përqendruar pushtetin e kryeministrit në një dorë vetëm. Dhe pushtetin e kryetarit partisë që nëpërmjet listës ushtron presion mbi gjithë pjesën tjetër të partisë. Dhe shikoni ju që besoj që nga Partia Socialiste s'ka asnjë zë kundër. Po mbaron mandati, ka njerëz aty që kanë 3 herë deputet, 4 kanë disa. Edhe s'kam fol një herë një fjalë kundër qeverisë vetë, nuk kanë shprej njerë dyshim, pse? Po është lista atje, e hegja nga lista. Edhe s'ka qëfar bënë fare, del nga politika, njerës që kanë me vite, me dekada në politikin, djerë kërëtari, atje i hudhë ke plerat. Si që i mbani më në ato historit, jo, Majko jo, Gjafa jo, atje me partinë socialiste. E njëjta gjë është në miniatur, këtot me pak më e vogël, ke PD-ja zyrtare, atje. Edhe të shikë fillojnë kalkulimet, deri a hy, unë në Shkodër, hy në kym, Vlorë, kur kalkulimi joni vetëm duhet ishe ky. A mbledhim 6-700.000 vota për të rëzu Edi Ramët, se u bët 12 vjetë. Êshtë hedhur ideja nga opozita? Êshtë hedhur ideja nga opozita për krijimin, edhe është kërkuar ma dje për krijimin e një qeverie teknike për para zgjedhjeve? Do ishe një ide bukur, po dhe një andër, fatkesi si gjithë andërat nuk hynë punë, nuk kanë lidhë i moralitetin. Një herë për një gjë fare thjesht, që i qeverinë teknike nuk ta jep njëri në tavolinë, shumë, si do e jep Edi Rama, ti e mund kërë minister, po liroj ka rrigën që ti e jep ati tjetër. Kjo s'ka ndonë në herë Shqipëri. E pam ne qeverinë teknike, gjëja qeverinë në ndërmjet me qeverinë e marveshës madhe në 2017. Ka i pati, i futi PD-ja gjoja një 4-5 ministra, që janë dhe të që i vinë vërdalë politikës, se që bënë? Asë për të rritë votat, asë i gjerë që farë. Bilis disa u kujtu në ato 3 muje edhe të bëjnë intelektualin, shkrujnë i liberën, vetë për votën su interesu. Këshu që kjo është një historie dështume. E kemi provu që e vërinë teknike në 91-shin. E kemi provu në 97-ën një që e vërinë të pajtimit kombëtar, dizastrë. Kështu që kjo skemë nuk funksionon. E dyta pasaj të thash nuk është e realizueshme. Kjo është ndoshta e ka hu Zoti Berisha për t'i majtë me gajret ato, tifozët për qarkë atje që ne të bëjmë një qeveri teknike, edhe për t'i vu një objektiv vetës, edhe për të ndërtu një kaos. Mi bënë themë që kjo nuk është reali, nuk është e bëshë. Edhe atëherë është e pa nevojshme që t'i vejmë vetës disa loj kauzat të cilat nuk mrien, se ju shem njerëzi me lukë bosh. Prandaj mua nuk më pëlqen, as ka për të ndofë, ja këtu do jemi, do flasim prapë, kemi një vit për para. Ku shega i që bëga një qeveri teknik? Apo si, ka vëndë si Macedonia që e kam fut me ligjë, që i 100 dit për para bëhet një qeveri transitore. Sa për të vidu, po qeveri teknike, si do i Zoti Rama të që do vi nga Washingtoni që po vjen kjo dhe i thotë shqiptarve, nesër më që mbush mëndja dhe bëj një qeveri. Prandaj unë pëthem, sforës e opozitës duhet shkon të aty, ku është vërtet e mundshme për të bërë disa ndryshime.
ke kodi zgjedhor. Edhe i bëshin presion shqiptarve, ndërkombëtarve, edhe Partisë Socialiste vetë që ne me këto kushte, të që nuk ndryshohen, ne zgjedhjet i shikojmë me të gjithë dyshimin. Kjo do ishte e rëndësishme. Tash qeveria teknike më duket një gjetje për të krijuar një kaos. Unë nuk besoj që mund bëhet, më duket e paralizueshme, prandaj s'kam ndonjë entuziazëm për këtë temë. Zoti Sheh, unë ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet që ndatë me ne. Kënaqësi biseda me ju. Ditë të mbarë. Kalojmë në publicitet. Do të shkojmë në këto momente në SPAK, atje na pret gazetaria jon Alketa Shaba për të na dhënë detaje në lidhje me zhvillimet e sotme në SPAK. Përshëndetje Alket. Përshëndetje. Atëherë, mund të më thuash një përmbledhje çfarë ka ndodhur sot? Atëherë, Fiori, në gjykatën e posaçme ditën e sotme u zhvillua seanca për ish kryeministrin Sali Berisha dhe për dhëndrin e tij Amaru Maltezi, të cilët kërkuan informacion 2 mujor nga prokuroria e posaçme antikorrupsione, po ashtu edhe zëvendësim të masës së sigurisë, një masë që është lënë ndaj të dyve, një masë arrest në shtëpi. Në fakt seanca u shty në datë 19 korrik, pasi avokatët nuk e patën të mundur të kryejnë seanca, pasi kërkuan të vijnë në dispozicion aktet e paraqitura nga prokuroria e posaçme antikorrupsion sa i përket hetimeve që kanë kryer dy prokurorët e çështjes Arben Kraja dhe Enkeleda Milonaj gjatë 2 muajve të fundit për dosjen Partizani. Për këto akte janë 12 në total. Gjykata e posaçme, më konkretisht gjyqtarja Irena Gjoka, ka kërkuar që avokatët e të dy palëve të bëjnë pagesë për të marrë aktet e dosjes. Në fakt pati edhe një prononcim nga avokati i Berishës Genci Gjukutaj për mediat, ku ky fundit u shpreh se gjyqtarja vendosi që aktet duhet të merren me pagesë. Ne na takojnë këto akte, ata nuk e kanë problem të bëjnë fotokopje të zgjidhet në fund detyrimi financiar. Duhet të jenë 12 fashikoj që janë përgatitur për këto 2 muaj, tha avokati Genc Gjokuta. Janë disa seanca në fakt fiori që janë kryer gjykatën e posaçme sa i përket këtyre kërkesave dhe informacioni dëmëjor nga SPAK, por edhe kërkesa për zbutit të masës së sigurisë, ndërkohë që prokuroria e posaçme antikorrupsion nga ana tjetër ka shtyrë me 3 muaj hetimet sa i përket dosjes së privatizimit të shtypit sportiv Partizani, që do të thotë në datë 2 tetor pritet përfundimi totalisht i hetimeve për këtë dosje. Ka patur edhe një seancë tjetër që ka qenë paralelisht me gjykatën, me seancën që u kryet ditën e sotme në gjykatën e posaçme, e cila u mbajt në gjykatën e lartë. Avokatët e Berishës po ashtu kërkuan edhe një herë tjetër përjashtimin e 3 gjyqtarëve, Sander Simonit, Sokol Binaj, si dhe të Ilir Pandës, nga çështja për të shqyrtuar rekursin e paraqitur nga ana e tyre për revokim të masës së sigurisë. Ata e paraqesin këtë kërkesë me argumentin se njëta trup gjykuese e ka shqyrtuar më parë kërkesën e tyre, për këtë arsye duhet të ketë pra përjashtim të kësaj trupe gjykuese, një kërkesë e cila është rrëzuar dhe ditën e djeshme dhe ditën e sotme. Konkretisht ka qenë gjyqtarja e çështjes Margarita Buhali ajo e cila rrëzoi pikërisht këtë kërkesë. Ata patën dhe kërkesë për zëvendësim të masës së sigurisë me argumentin se avokatët duhet të takojnë ish kryeministrin Sali Berisha, i cili ndodhet në izolim që prej datës 30 vjetor të vitit 2023, për të folur apo për të përgatitur për seancat që do të zhvillohen në gjykatat e brendshme të vendit, por edhe në gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit, si dhe të mundësohet pra që zoti Berisha të ketë edhe vizita nga mjekët në banesën e tij në rast se do të jetë, po themi, e nevojshme. Kjo duhet thënë në fakt të Fiori, që ka qenë e para herë pra që është bërë një kërkesë e tillë nga avokatët e zotit Berisha në gjykatën e lartë, ndërkohë që do të mbahet në datë 16 korrik seanca për të përcaktuar apo për të shqyrtuar kërkesën për rrëzimin apo për planimin e kërkesës së avokatëve të Berishës për ndryshimin e masës së sigurisë nga arrest në shtëpi në një masë më të butë sigurie. Kujtoj këtu që të dy, edhe zoti Berisha edhe Amar Bermantezi, janë lënë masën e sigurisë arrest në shtëpi, njëri me vendim të gjyqtarit si Liriana Oldash, dyqyqtarës apelet të posaqëm në datë 21 nëntor të vitit 2023, dhe zoti Berisha në datë 30 vjetor të vitit 2023 nga gjyqtarja Irena Gjoka, ku të dy akuzojnë për korupcion, pra për veprën e korupcionit, sa i përket pra privatizimit i shtrubit sportiv Partizani. Në fakt, nga Jamaru Maltezit ka 2 akuza, pasi është edhe ajo e pastrimit të parave, ndërkohë që do pritet përfundimi i hetimeve këto 3 muaj deri më datë 2 tetor për të parë, apo edhe në gjatë kësaj kohe pritet të komunikohet dhe akuza zotit Berisha si dhe Jamaru Maltezit sa i përket pra pikërisht të kësaj dosje. Ndërkohë, kemi edhe zhvillimet të tjera? Mëngjesin e sotëm? Në fakt,
Në fakt, Fiori po, në gjykatën e posaçme po ashtu ka dalë për mas sigurie edhe Gazmend Haxhia ditën e sotme, një person dhe cilët u lëshua një mas siguria e arrestit në shtëpi sa i përket hetimeve që janë kryer nga ana e prokurisë posaçme antikorrupsion për dosjen Saspak, një dosje e cila la në qeli ish drejtorin e agjencisë së Saspakut, një herë ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqajsi dhe bashkëpunëtorin e tim më të ngushtë Ermal Kurtula. Zoti Gazmend Haxhia doli përpara gjykatës ditën e sotme i pranishëm me dy avokatët e tij ku dhe u bë pra vlerësimi i masës sigurisë nga ana e gjyqtares Rudina Palloj. Në fakt pati një ndryshim të masës sigurisë ndaj zotit Gazmend Haxhia nga arrest në shtëpi në mas detyrim paraqitje. Ky fundit në seancën e sotme ka mohuar të gjitha akuzat e ngritura ndaj tij, ndërkohë që ka patur një kërkesë nga ana e mbrojtjes së Gazmend Haxhis, secilat kanë ofruar garanci pasurore në mënyrë pra në garanci pasurore, një kërkesë që nuk është marrë parasysh ditën e sotme nga gjyqtarja e çështjes nga Rudina Palloj. Kujtoi këtu që Gazmend Haxhia pasi pashetimeve pothuajse që janë kryer nga prokuria posaçme antikorrupsion, më konkretisht nga prokuroria Elida Kaçkini, rezulton pra se Gazmend Haxhia është administrator i kompanisë Landways, cila ka përfituar tender edhe nga agjencia e Saspakut edhe nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit. Bëhet fjalë për disa shuma monetare të cilat ka marrë pikërisht nga agjencia e Saspakut dhe për këtë arsye u kërkua një mas nga ana e prokurores së arrestit në shtëpi, një mas që sa duket është ndryshuar ditën e sotme nga gjyqtarja Rudina Palloj. Për të njëjtën çështje në fakt Fiori, siç e kemi raportuar në fakt edhe më parë, pati pikërisht 7 masa që u dhan u firmosën nga gjyqtarja Palloj dhe Gazmend Haxhia ishte i vetmi person ndaj cilët nuk ishte ekzekutuar ende kjo mas pasi ky fundi kishte udhëtuar drejt Kinës në datë 29 qershor dhe në momentin që u kthye në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit pikërisht 2 ditë më parë u bë edhe ndalimi i tij nga ana e policisë ku dhe sot doli për mas sigurie, ndërkohë që siç e thash edhe më herët për këtë dosje janë lënë në arrest në Burg Ilir Beqaj Ermal Kurtula, ndërkohë që ndryshoi masa dhe pak ditë më parë për Alfred Nikollën, për të cilin po ashtu kishte kërkuar prokuroria arrest në shtëpi, ndërkohë që në masën detyrim paraqite janë Bledar Leka dhe Bjorn Aziaj, e cila është dhe financiere e përfshirë në skemën e faturave pra fiktive, një hetim që siç kemi thënë dhe më parë nisi pikërisht në shtator të vitit të kaluar, në shtator të vitit 2023 dhe çoi pikërisht në prangosje ish ministrin e shëndetësisë, i cili nga ana tjetër po hetohet ende nga ana e prokurisë posaçme antikorrupsion për dosjen e sterilizimit. Të falenderoj shumë Malketa për të gjitha informacionet që ndave me ne. Punë të mbarë. Dhe përpara se të ndajemi, unë juftoj të ndiqni një aktivitet kryetarit të Bashkisë së Tiranës, zotit Erjon Velia, i cili ka inspektuar punimet e rikualifikimit urban në njësinë numër 14. Bashk do të shihemi sërish nesër në orën 10. Vazhdoni që ndroni me Top News.